Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar televizionistë, të mirë se erdhët në Repolitix. Në mbrëmjen e sotme do të mbledhemi në fakt tek aktualiteti duke trajtuar disa tematika. Duket se ajo çfarë ndodhi dje në parlament nuk do të kaloj aq thjesht kësaj radhe. Të paktën jo vetëm në aksionin që paralajmëron opozita, por edhe në reagimin e ndërkombëtarëve. Një reagim, një zëri i ndërkombëtarëve sot kundër dhunës, edhe pse opozita kishte kërkuar që ndërkombëtarët të reagonin për dënimin e deputetit Saljani. Nuk ka patur reagim në atë rast, por i menjëhershëm reagimi erdhi pas kaosit në parlament. Por sot nuk është vetëm ky moment, ndoshta përgjigja më e ashpër që mund të ketë ndodhur ndonjëherë nga majoranca për aksionet e opozitës. Menjëherë policia ka paditur në spak 23 deputet, 3 për të cilëve ndoshta kanë akuzën me të rëndë, ne do të kemi mundësi të shohim edhe se sa rrezikojnë sipas neneve të kodit penal pikërisht tre deputetët, Flamur Noka, Nallbati dhe Gazmend Bardhi. Nga ana tjetër, parlamenti do të eci me masa disiplinore, është lënë seanca e nesërme, kur do të merret masa për 24 deputet. Por do të shohim se çfarë aksioni kanë ndërmend të bëjnë demokratët në 7 tetor e tutje. Sot Berisha ka qenë le themi shumë preciz në qëndrimin e tij, veprim, thot Berisha, nga ana tjetër i ka lënë të kuptohet faktori ndërkombëtar se nuk do të pyesi për reagimin e tyre që të mos ketë akte dhune. Pas zgjedhjeve të lira, thot Berisha, nuk ka paqe dhe stabilitet në Shqipëri. Po kjo është një fjali që në fakt lën një shije të rëndë kur e dëgjon, pasi varet se si çdo palë politike i shikon zgjedhjet në vendin tonë, por fjalia që s'ka paqe dhe stabilitet në Shqipëri është mjaft e rëndë e thënë nga ai që konsiderohet sot lideri i opozitës. Të gjitha këto tema ne do të kemi mundësi të trajtojmë me të ftuarit në studio, por para se të kalojmë tek të ftuarit do doja më një herë të nisnim me materialin e parë që flet për kronikën e asaj çfarë ka ndodhur në raport me parlamentin, hetimet, çështjen që shkon në spak, por edhe hetimin e parlamentit. Madje përplasja ka shkuar deri aty sa majoranca është kujdesur t'i faturoj dëmet edhe deputetëve të opozitës, herë e parë që ndodh pra që deputetët e opozitës do duhet të paguajnë dhe dëmet për karriket që ata dogjen gjatë pasdites së djeshme. Kronika dhe rikthehemi në studio. Tymi i flakëve të ndezura të hënën në parlament shkoi deri në oborrin e SPAK. Specialistët e krimeve të rënda në policinë e Tiranës i referuan prokurorisë së posaçme emrat e 23 deputetëve të Partisë Demokratike me akuzat për vepra penale si shkatrim të pronës me zjarr dhe goditje për shkak të detyrës. Efektivët kqyrën kamerat dhe administruan provat për aktet e kryera nga deputetët e opozitës, ndaj protagonistit kryesor, që mban edhe peshën më të madhe politike në Partinë Demokratike, Flamur Nokës, rëndojnë dy akuza. Ajo është shkatrimi të pronës me zjarr si personi që hodhi benzinën dhe dogji karriget e kuvendit, por edhe goditje për shkak të detyrës pikërisht për këtë akt ndaj deputetit socialist Petro Koçi. Për shkatrim të pronës me zjarr akuzohet edhe Bledion Albati, i cili ndihmoi Nokën t'i vinte flakën kuvendit. Ndërsa mbi Gazmend Bardhin, kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, rëndon akuza e goditjes për shkak të detyrës, pasi hodhi në drejtim të krye parlamentare Spiro Palli këmbën e karriges, duke rrezikuar jetën e saj. Për 20 deputetët e tjerë, të cilët në shenjë revolte nxorën karriget në sala plenare në oborrin e parlamentit, rëndon akuza e shkatrimit të pronës. Dëmet për karriget e djegura, deputetët e opozitës do t'i paguajnë nga xhepi. Përmes një reagimi zyrtar, kuvendi njofton se zëvendësimi i karrigeve të reja do të mbahet nga pagat e ligjvënësve demokrat. Kuvendi i Shqipërisë ka ngritur një grup pune për të bërë vlerësimin e dëmeve të shkaktuara. Zëvendësimi i plotit tyre dhe i çdo pajisje tjetër të dëmtuar do të bëhet ekskluzivisht me të ardhurat që do të mbahen nga paga deputetëve të përfshirë. Për 23 deputetët, tashmë nën hetim nga SPAK është kërkuar edhe përjashtim nga kuvendi nga Partia Socialiste, e cila listës i ka shtuar edhe Edi Palokën, i cili i ka shpëtuar procedimit penal.
Revolta e demokratëve pas arrestimit të Ervin Saljanit vazhdon me bojkot. Asnjë deputet i opozitës nuk mori pjesë këtë të martë në komisionet parlamentare. Ndërkohë, kjo ishte, le themi, panorama kryesore. Një tjetër zhvillim që besoj do kemi mundësi ta trajtojmë sot ka qenë dërgimi në gjykatën e lartë i kërkesës për pezullimin e ekzekutimit të vendimit të gjykatës së apelit për burgosjen e Ervin Saljanit. Pra, thënë më thjesht, deputeti është drejtuar gjykatës lartë për të pezulluar burgosjen e tij. Le do të shohim se cilat janë hapësirat kohore dhe etapat që do të kalojë ky proces dhe sa mund të përfitojë pra ish deputeti Saljani nga vendimi i gjykatës së lartë. Nisme një herë me prezantimin e të ftuarve, së pari me zotin Arben Meçaj, mirëmbrëmje, mirëserdhe Meçaj. Gjithashtu kam të ftuar avokatin Përparim Çaça, mirëmbrëmje, mirëserdhe. Përparim. Me mua në studio është Ibsen Elezi, mirëmbrëmje, mirëserdhe. Ibsen dhe si dhe kolegja Daniela Maloku, mirëmbrëmje, mirëserdhe Daniela. Doja tani se janë fakt me avokatin për dy nenet, është neni i zjarrvënies, shkatrimit të pronës me zjarr apo jo, Daniela, dhe një nen tjetër që lidhet me goditjen për shkak të detyrës. Nëse regjia ka të mundur t'i shohim të dy nenet në kodin penal, është neni 151 që thot shkatrimi i pronës me zjarr, shkatrimi apo dëmtimi me dashje i pronës me zjarr dënohet me gjop ose me burgim gjer në 5 vjet. Kur nga vepra penale janë shkaktuar pasojat e rënda materiale, dënohet me burgim gjer në 10 vjet. Kur janë shkaktuar pasojat e rënda për jetën e shëndetit e njerëzve, dënohet me burgim nga 5 gjer në 15 vjet. Kjo pika 3 besoj këtu nuk është rasti. Megjithatë, shohim dhe nenin tjetër. Ky nen është Daniela më ndihmo për deputetin kryesisht goditje për shkak të zotin Noka dhe zotin Albati. Okej, ndërkohë goditje për shkak të detyrës është neri 237, për cilin është paditur Gazmend Bardhi, goditjet ose veprat të tjera dhune që i bëhen punojësit që kryen një detyrë shtetërore apo një shërbim publik për shkak të veprimtarisë së tij shtetërore apo të shërbimit, dënohen me gjop ose me burgim gjeri në 3 vjet. Mbajmë pak nenin e shkatrimit. Vetëm një sjerim, Denis, është zoti Noka dhe zoti Bardhi, për shkak të goditjes që bëri në drejtim të... Pra, zoti Noka ka dy akuza, edhe këtë dhe akuzën e zjarë. Ndërsa zoti Bardhi, vetëm goditje për shkak të detyrës, duke i shënë se hodhi sende në drejtim të krye parlamentares zonjës Spiro Pali. Ndërkohë, deputetet tjerë kanë një akuzë më të letë për shkatrim? Kanë akuzën shkatrimi pronës, pra vetëm shkatrimi pronës, për shkak se morën, po themi, kariket e ligjvënësve, edhe pse kariket e tyra, dhe i nxorën jashtë në mënyrë që më pas të digjeshin nga dy protagonistët kryesorë, zoti Noka dhe Nalbati. Nalbati, okej, kalojmë te neni tjetër, i lutem 151 dhe njerë, avokat, është neni që kap dy deputet në fakt, të pakten si pas paditë së policisë, neni ku rezikohet jo pak, dhe në 5 vite. Tani, për te, ju mendoni që është thjesht një lojë politike ku është përfshirë dhe policia, apo kemi diçka... E para është, të pak të duhet të themi që është kryetarës, që është hera parë, fatikisht që vetë parlamentë, ose mirë themi kryetarja e kuvendit, sepse normalisht ajo... Jo, pa dia është në bërë nga policia, për ta sqaruar. Qartë më qartë, për në rast të konkret edhe kur bëhet, nuk besoj që nuk ka pasur, duhet një kalzim gjithsesi. Dhe kryetari i kuvendit, e cilë është ajo që moderon, pra spikeri i parlamentit, është hera parë që deputetet faktikisht janë të kalzuar për këto vepra penale, të cilët ju sapo cituat, që gjithsesi filloj me gjopë dhe më pas nuk besoj që tjetë pjesa e fundit, po themi, si që në 151, i cili fatikisht pasojë të rënda për jetën... Jo, ajo pika 3 nuk ka, po pasojë të rënda... Pra janë... Me gjitha të materiale, po hapet një spiral e re, po themi në këtë pjesën që as deputetet, paktën me këtë loj precedenti, as deputetet nuk mund të shpëtojnë, po themi... Spiralja do të hapet nëse spaku do të veprojt. Tani, më sjaro pak se qëfar mund bëjt spaku në këtë ras. Më duket, është pak e egzageruar. Si do të apën e hetimin spaku nëse ka, apo ka kohë të shpret nëse kemi element veprës penale, po jo? Besoj që në kohë shumë të shpejt, normalisht paku, del me një vendim për mos fillim procedimin penal. Nëse realisht nuk ka elementet veprës penale, pra mungon figura e krimit. Ndërsa që unë mendoj që kjo do tjetë, pak të nuk duhet bëjt tashmë atë orakullim, po besoj që këtu do tjemi. Me gjitha të, nëse do të marim në tërësion, do të shikoja realisht të si diçka pozitive, nëse edhe ata cilet janë ligjvënës, faktikisht do t'jemi për para ligjit të barabar. Njësoj. Por për para se ta filon të kryetari i kuvendit, kjo që është tashmë,
Si fillim, do të për të pasur dhe një par kondicio, normalisht do të kthehemi pak më pas, edhe për një kalzim tjetër shumë të rëndësishëm fatikisht që ka të bëjë edhe me veprimtarinë e parlamentit, kur në fakt, për sa i përket vendimit të gjykatës shtetësuese, u mbajt një vit në sirtar dhe nuk patëm absolutisht asnjë lloj, po themi, nga spaku, një reagim për sa i përket asaj që quhet në kuptimin e mosveprimit, po flas kurrësisht për shpërndarjen e detyrës. Po, që do të ishte raport me ish-kryetaren e parlamentit. Me ish-kryetaren e parlamentit. Okay, pra kemi disa, le t'i themi ca gjëra, nëse do jemi këtu, le të mos shikojmë majtës apo djathtës se kush është. Jo, patjetër, patjetër. Unë besoj që kjo është bërë nga policia thjesht në kuptimin e parandalimit, më shumë se sa ata mendojnë që realisht do kemi një. Do kemi, pra ju nuk mendoni që SPAK-u do ta merrte seriozisht këtë çështje? Nuk them që nuk do e marrë, nuk besoj që do shkohet në veprim sepse do ta acaronte realisht situatën. Në rast se SPAK shkon për ndjekje penale, ka të bëjë me kërkesën për heqje imuniteti apo s'ka nevojë? Jo, jetojnë të gjithë në. Tu jemi janë vepra të cilat nuk janë. Nuk futen në rrezik. Absolutisht, absolutisht. Ok, mirë, ndërkohë shohim dhe pamë. Pra mund të jetoni gjenet lirë, kjo është ideja, nuk ka nevojë për masë. Po, nëse ecim me hetimet. Nuk ka nevojë për masë. Me që thatë, mund të jeni president. Nëse ecim me hetimet dhe larg qoftë, po nuk paroj, nuk po euroj. Për të gjitha këto vepra nuk kërkohet të heqë imuniteti sepse janë në vepra që nuk kërkohet masë. Po nëse shpallesh fajtor ç'ndot? Pastaj është historia siç kemi në vendin me Saljanin. Se këtu kemi 5 vite dhe këtu pra je brenda kuotës. Po nuk besoj që do të kemi kohë. Po bëjmë disa aludime. Ja ta shohim nëse beson apo jo Meçaj. Ndërkohë, Meçaj këtu janë nenet, deri në 5 vite rrezikon pikërisht Flamur Noka me Albatin, deri në 3 vite rrezikon Gazmend Bardhi. Po gjithsesi, ju lutem regjia më vendos pak në monitor pamjet e asaj çfarë ka ndodhur dje në parlament nga brenda sallës deri tek djegja e karrigeve jashtë. Atëre unë në këto moment që flasim, jam gjukat në apelit për shkatrim prone, unë. I ke shkatru, apo të kare shkatruar prone? Kam unë shkatru prone. Ke shprishu prone e dikuj, qa ke bërë, ke thyrë në i karike? Është pretenduar që është thyrë një gjamakine. Në gjamakine, oke, interesant. Për këtë që është tje, policia bërë një dosje dikut e 20 faqe. Po. Prokuroria më mori mua një 7 erë. Jam bërë 12 seanca gjyqi. 12 seanca gjyqi. Në këto 12 seanca gjyqi, unë që kisha thyrë një gjamë makine. E kisha thyrë, e pranon këta? Jo, jo, normal. Leta lëmë hetimeve, dakor, po. Mos futem detaje. Unë jam gjobitur 6 herë në sallë të gjyqit. Pse? Për procedurët që zhvilloheshin aty. Dhe sot jam në apel. Pra unë, një qytetar i lirë i Republikës Shqipërisë, për një gjam të pretenduar të thyrë, kalova gjithë kalvar. Okej? Ju gjatë gjithë beharit patë personat të cilët ishim fshatarë, këshin tes një zjarë, dhe nga zjarë u doqë të gjithë pa kushte, janë shoqëruar nga policia, janë shoqëruar nga policia, për zjarë vënje. Shkatrim pronës me zjarë. Pra ne jemi dy qytetarë të Republikës Shqipërisë, të cilët në zbatim të ligjit kemë pësu këto penalitete. Në zbatim të ligjit, sidomos në këtë rast, askush nuk ka imunitet që fëkjë dhe deputet. Imunitetin deputeti e ka vetëm në ushtrim në funksionit ti, që ka të bëjmë e lirit, e tjera, e tjera, po në mënyrë absolute me këtë rast. Një fshatari cili, kemi një precedent, që është precedent i madhë shumë, ku një titulari lartë i kryeministrisë Berishës, në vreshtat e tia në përmet, duke pastruar dogji. E shoqëruar në polici, e shmbajt polici dhe u dënua. Për djegje vreshtës? Për djegje vreshtit. Tani, po këtu jemi, kësemi të kjo, të këto pamjet. Jo, një minut tani. Ja ku janë pamjet? Jemi për para ligjit të barabart. Pa. Shkatrimi pronës, që është neni 150, i kapitullit shkatrimit pronës. Pra, shkatrimi pronës është një kapitulli posaçëm në kodin penal. Neni 151 është me zjarë. Pastaj vazhdon neni 152 me përmbytje, pastaj vazhdon me format ndryshme. Pra, është një kapitulli tërë. E thjo pa qëllim sa shto raste. Unë qytetar, jam ekuivalent para ligjit i barabart me ta. Gjullu dhe mërgjia pamjet, mbaj pamjet. Jam i barabart me ta. Dhe jemi në kushtet kur unë një moment e bërë nga përgjëdesia, kur ai funksionari lartë i kryeministrisë Berishës e bërë nga përgjëdesia, kur i fshatare bërë nga përgjëdesia,
Ndërsa këtu shifet çfarë bëhet. Digjet me lëndë djegëse. Unë nuk e di në parlament përdoret lëndë djegëse. Kjo lëndë djegëse është lënda që përdoret për bërjen e bombave Molotov. Kjo është lëndë djegëse. Pra në parlament, dikush është futur me Molotov. Unë nuk e di ku e kishte synimin ai, ta bënte në parlament të djegja apo ta bënte jashtë. Por di që me paramendim, dikush është futur në parlament për t'i vënë flakën parlamentit. Oke, okay, ja, tu duket se qëllimi është të lutem, i qartë për të... Të lutem, të është futur karike. Në parlament, zotri. Mirë dakord, okay. Ka një regull universal, armët nuk lejohen në parlament. Vetëm cënimi kësaj është i mjaftushëm për mua për të marrë penale. Po po është largoj nga parlamenti, po e sjell për jashtë. Është përdorur lëndë djegëse. Çka do thotë, çky veprim është me paramendim, për masat e tia. Sa lekë bën një xhamë makine, do ta dishti? Se... Ë? Jo, jo, nuk e kam për veten time. Më kape matë te ky rast, se dia që sa lekë bën? Sepse janë dhe për masat aty? 200.000 lekë ndoshta. 200.000 lekë. E unë për 200.000 lekë të pretenduara jam në kalvarin sot. Po. Sot më sot në këtë moment flasim. Sa është dëmi këtu, Daniela? Sa është dëmi këtu? Ende nuk ka bërë kuventi një për logaritje. Atëherë po them, një karrige kësaj për masa është mbi 400.000 lekë. Po qarkullon një shifër që është. Po i futet edhe koeficient amortizimi unë. Por nuk di ta them sepse që nuk si ka. Është 400.000 lekë karrige. 400.000 lekë karrige herë 25 karrige. Pra, a jemi në kushtet e përmasave të mëdhaja? A nuk e dim të ta gjykoj. Jo, jo, më kuptoj. Ore, po them. Ore, që në këto kushte, tani barazia para ligjit po them, jo pa qëllimin tash këto. Barazia para ligjit nuk kupton. Të gjithë të persona, me këtë vepër që kanë bërë, në mënyrë publike, në mënyrë demonstrative, ballafaqohen me ligjin dhe natyrisht do ketë penalitetet. Cilat janë penalitetet? Minimalisht është gjoba dhe pagimi këtër, se do ketë gjobë, po edhe vetë gjyqi do t'i detyrojë këta t'i paguajnë. Por nuk është ky problemi. Problemi është përse u bë ky akt? Po. Natyrisht tu fillon debati, debati tjetër. Po. Nuk u bëi rastishëm. Nuk kishin ndërmend ata të dishnin, sepse të gjithë e dinë që janë konsumime për penale. Por ky rast, do të thënë kjo ngjarje, u bë qëllimisht për të prodhuar atë modul me të cilën është rritur në këtë periudhë nga sot me mosbindje civile, pra nga sot deri në 7 tetor për të rritur qytetarët militantë të Partisë Demokratike. Da. Dhe thot, tani po e bëju ndjegjen. Dhe ti shëmbullin tim do fillosh të zbatosh. Dhe synimi kësaj zjarrvënie nuk është kjo këtu. Synimi kësaj është që ky zjarr të merret si pishtar dhe në datën 7 tetor militantët militar, jo militantët në kuptimin politik, po militar, me këtë napalmin ose me këtë lëndën djegëse t'i vjen zjarrin Tiranës. Okej? Okay? Okej. Okay. Dhe ky është mesazhi i kësaj. Dhe kur unë analizoj, nuk analizoj vlerën materiale që është dëmtuar këtu, por mesazhin e të mërshëm, të zjarrvënies së Tiranës. Okej. Dakord, po themi parim, edhe unë jam dakord. A u ke patur ndonjë klient me këtë akuzën e shkatrimit pronës? Po tjetër kemi pasur goxha. Që nuk është për të marrë me shaka, a? Jo, vetëm se ka një diçka të lutem, do duhet. Normalisht djegja e atyre karrikeve, pavarësisht mund të keni vlerë të caktuar dhe kjo është e padiskutueshme sepse e paguajn taksa paguese. Në fakt, ka karakter simbolik, pra ideja është që këtu do flasim për atë që do të kam, vetëm e kam shumë shpejt. Pra në kuptimin që nuk vlen kjo karrike pavarësisht se përfaqëson ata njerëz që e kanë votuar, pra ajo karrike deputetit nuk është e tij, është normalisht janë votat që e kanë sjell aty. Pra nuk është kjo. Problemi është që në momentin që është thënë nga kuvendi që do duhet të zhdëmtohen, pra do duhet, është një masë administrative, pra po i gjobit me vlerën që kushton karrige, i bie që nuk mund të dënohen edhe penalisht. Okay. Jurisprudenca e gjykatës europiane të drejtave të njeriu është shumë e rëndësishme. Tani vetë kuvendi po tenton të shpëtojë këtë deputet. E ka përcaktuar sepse ka shkelje të barimit të ne bis in idem. Okay. Nuk mund të dënohesh dy herë për të jetin fakt. Pra në qofë se ata paguajnë karriket... Kur janë të ndërvarët, brënda të njëtët procesi. Jo, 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 pra, një minut, avokat, nëse avokat. Nëse nuk të lutëm tani. Jo, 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 këtë të dy herë, dënimi administrativ nuk është ekuivalent me dënimin penal. Të lutëm edhe herë, ka, po të shpegoj herë... Të dy nuk dënojsh, po penalisht nuk dënojsh dy herë. Po ka jurisprudenca, po okay. Themi, gjukatës, Europianë, dhe njëri, dhe ka sancionuar këtë lëgjoj, kemi të dërushme.
që në fakt, sidomos ka qenë për autoritetet doganore, ka qenë dhe për gjitha disa institucione. Po e morën dënimin administrativ, pra, në, i shpëtojnë dënimi penal. Në mënyrë absolute, ose duhet jetë ndërvarë brënda një dënimi të caktuar, okay, jenë të nuk lidhura. Mund të jenë të veçmas një në tjetër. Okay. Njëra, themi tek atmosfera një ditë pas, qëfar thuaj sot në selinë e Partisë Demokratike, sot ndoshta duhet ta theksojmë, është përplasje e parë, e fort, e ministrit brëndshëm, Ervin Hoxha, me Sali Berishën. Nuk ka kursye, Berisha e ka sulmuar më ashpër nga gjithë ministrat e tjerë të këtij kabineti, ndoshta rikthehemi tek sulmet që zakonisht ja njohin profilit ministrit brëndshëm, se balla e kaloi lumin sot, pas një akuzë. Sot në fakt pas akteve radhën e patën deklaratat, akuza ose kundër akuza, apo dënim për akte që pam ditën e djeshme në parlament, fillimisht deklaratat më të fuqishme, po themi ishin deklaratat e ambasadave, të cilat, sikur se e the edhe ti në krye të emisionit, reaguan me njëherë për këto akte, kanë reaguar edhe disa muaj më parë, kur opozita ishte në po themi, kaos, apo në atë aksionin disa mujorë që kemi parë para rreth një viti, dhe po ashtu edhe deklaratat e ministrave, po themi deklarata që bëri më shumë buj ishte ajo e ministrit brëndshëm, i cili e quajti vandalizëm, dhe zoti Berisha u ndal pikërisht tek kjo deklaratë për të vijuar më pas edhe akuzat në drejtim të ministrit, por edhe ndërkombëtarve. Por unë mund të them që përplasja më e ashpër nuk ishte përplasja me ministrin, sepse dije që përplasja me socialistët është një përplasje e cila vijon, është bërë dje, do të bëhet edhe sot, por me gjas do të vazhdoj edhe për disa ditë të tjera praktikisht. Por përplasja më e ashpër, edhe pse jo në fjalë, ishte ajo me ndërkombëtarët, pasi ndërkombëtarët në rresht, po themi, dënuan, por këtë herë, jo vetëm Berisha, por edhe kryetari i grupit parlamentar, zoti Bardhi, cili ishte mesazhi i tyre? Na vjen keq, por ne do të vazhdojmë. Ne do vazhdojmë. Na vjen keq për deklaratat e ndërkombëtarve, por ne do të vazhdojmë. Edhe Berisha po ashtu, por u pasua edhe nga deklarata e zotit Bardhi, që do të thotë që këto deklaratat e ndërkombëtarve u ignoruan ditën e sotme, dhe praktikisht opozita deklaroi që këto deklarate do të bije në vesh të shurdhët dhe ne do të vazhdojmë aksionin tonë. Do të pyes pak më vonë për 7 tetorin, se ka ende ambiguitet, edhe vetë Berisha, ndoshta Meçaj njeh më mirë nga ne të gjithë, është shumë i kujdesshëm, nuk tha asnjë fjali apo jo Meçaj, se çfarë do jetë aksioni 7 tetorit, sepse tashmë ai e di që edhe çdo fjalë e thon shikohet me lupë edhe nga organet e drejtësisë. Kthehemi tek kjo çështje e karrikeve një herë. Ktu beson që janë fajtorë deputetët, duhet të shkojë deri në fund spaku apo është çështje politike? Duhet të qartësohet edhe buxheti kur miratohet këtu i parlamentit. Kur buxheti diku ka 10 nëntorit. Në fund të vitit bëhen diskutimet. Nëntor fillon diskutimet, po. Domethënë ju pas ka dalë punë deri në 10 këtu në me këtë marifetin. Pse e lidhë me buxhetin? Po sepse këto kanë një 3 vjet sa herë vjen puna e buxhetit për ta miratuar deri ama pa diskutim, bëjnë këto lloj lojrash. Lojrash edhe miratojnë e buxhetin, pastaj fillojnë. Megjithatë, duke qenë se jemi tek çështja e buxhetit, doja të thoja vetëm një batutë, dje pyes njërin prej deputetëve të opozitës, teksa po themi në oborrin e parlamentit po prisnim edhe deklarata të tjera dhe i them pse pikërisht në kohë buxheti. E po them mos na arrestojnë përpara buxhetit deputetët tan. Më thënë, kjo ishte përgjigje e tyre, që se më të platë për më të tyre. Kjo duhet trajtu, unë po e shonë në aspektin, nuk kanë vështrimin politikë. Unë nuk kam parë, me drejt, nuk kam parë një reagim ka ishte ashpër të majorantës. Pra, të qosh 23 deputet në spak, në i farë mënyre, është diçka e pazakontë. Tani, po pra, po më thua e këtu, është një çështje që duhet të shprehet qoftë edhe si precedent spaku, duke hetuar, apo është një çështje politike, siç ju thoni? Po, nuk mund e këtë për i pa e trajtuesi. Po. Një rast të ngjashëm kemi pas në Kukës në 2018-ën që ju imponu, ju la vetëm në rrugë nga qeveria, banorëve të Kukësit për të reaguar ashpër, në spatru tjetër, me shkresa, me komunikim me gjithçka u mohu, u vendos trau dhe na than ikni kaloni me do të paguash dhe tërë të kastrati. Dhe këtë jo do paguash dhe tërë, po kastrati
do më ndo e merte për një periud 30 sa vjeqare, do më ndo e djali im kur shkote 30 sa vjeq do pagun të atë taksën. Ta shi si do reagonim ne? Po, si reagot ju? Reagome, dojgjëm taj atë. Po, e shkatruat pronën, e mbaj mund që e shkatruat. Qa ndodhe me drejtsin atër? Jo, nuk shkatruam pronën. Po, shkatruat atër, kabina, gjyra, tani mos i mohojmë sa gjyra. Unë jam aty, unë jam... Po, e kej par pamet, se s'ki qenë vetëm ti. Po, si ke par mirë, pra. Po e ke shkatruar pronën. Si unë jam aty, të ta shpjegojnë si. Oke, po unë s'po them ju personisht, po aty ishin disa djemë të rinjë që shkatruan pronën. O, Denis, nuk po më kuptonë, më nuk është e vërtet më burë. Aty është vu flakën, 4 vendeve të traut, që cilët kanë zënë kam doku rrugën. Nuk u shkatru pronë, asë su dojë asë një ndërtes, asë një godin, asë gjë. Vetëm ato 4 pika ku kam pas traut. Oke, hajde këtu tani, se ka tjetër situatë. Se po ta lidhë me ata. Në mënë për një drejtë themelore të timen, unë në situatat caktume, grupet caktume njëzit më shkojnë edhe në konflikt. Po, jemi këtu në drejtë themelore? Në rastin konkret, po të referohëm i arsyes pëse ka agravu situata deri këtu, ka të bëje me mbrojtjën e fjales lirë. Sepse kjo është elbi që kanë shku, mbrojtja e fjales lirë. Ta shi, e diti që gjithë këto që flasin aty për mbrojtjën e fjales lirë, në themele din, që nuk mund mbrohet një mashtrim. Dhe këta e kanë ndërtu të gjithë të kaos mbi një audio përgjim, i cili edhe këta e din gjithë vetë që është i sajuar. E din gjithë më, por pa për jashtim. E di unë 2018-ën. Po sepse kanë edhe njerës që janë eksponent Partisë Demokratike dhe janë që e din që ky video përgjim, ky audio përgjim është mashtrim. Dhe ta ndërtosh gjithë të në një mashtrim kjo që këthet në absurditet. Askush nuk jep drejt atyre. Sujet drejt në opinioni publik. Dhe në rastin e kuksit, kur unë them që të vej para argumentave dhe them që ky zotria e gjatë, pse kërkoj falje 3 ditë, 2 ditë ma vonë, ju drejtë e buze e diramës. Sepse e mori verse në qa budalale ku është futur. Në qa pozite i ka vu qytetarë. Nërsa në të rast, po kur thoni që të gjithë din që është mashtrim, mund ma thua është pak më se për publikun është pak më nevojshme për të kuptuar. Nuk është mashtrim, sepse fakti që vlaj Fatmir Gjafës ka qeni dënuar, kjo dihej, edhe që Fatmir Gjafa duhet ta marrë të lutëm Denis. Nuk ndërprejve asë njënën, mësë ndërprej. Edhe faktin nëmër 2, që Fatmir Gjafa nuk mund rritë minister, unë jo sepse e kam pak personale për punës kukësianve që ja rastoj mënyrën më barbaret mundshme si sigurim, si shtetit të para 90-ës, qytetarët e kukësit masorës njët natës, ja rastoj tërheqit zvarë, lemeri si grajë fëmija tje në përshfija, po këto e them që ajë duhet jep të dërheqi automatikisht sepse vlaj vetë që është i dënuar, nuk vunë masën e dënimit, po që argullon i lirë në teritorin e Shqipërisë, ku ajë është minister, ajë ka për detyrë ta ka vlajën e vetë. Të dalë edhe të thot aji që unë nuk e di ku është vlajë im, kjo është absurditet, se ti për vlajën dhe unë për vlajën gjithë e dim. Po edhe sikur tjetë në këtë situatë, aji duhet kështë e vepruar. Dhe nga ana morale, aji duhet jepë të dërheqje. Kjo pasaj puna e qeshtje se audio përgjimit, është qeshtje karafila është të pëdëja që dunë me dalë me thanë që unë bëj akt. Se mi afton të këtë dyja, Fatmir Gjafa ishte të shfija, e detyron për ndërprerje dhe karrierën politike. Kur këto, supozojmë që nuk e di në momentin e parë, se mund tjetë edhe këtë variant, për shemull që Saljani që e ka marë për sipër, nuk e ka ditë, sepse mund të futësh në situatë tjela, të vjenë, më thotë mund mirë besim avokati, bëje se kjo është sigur, dalën, e bëje se jemi kolega këtë dhe e marë përgjësin unë, avokati s'del nesër. Po dikush e ka ditë në përdoj që si shte... Jo dikush, po e kanë ditë edhe më vonë, sepse ti nuk mundesh të përdojsh... Për shumë, të bëj një pyetje, kryetari i PD-s në atë kohë, ka ditur që kishim të bëni me një skenim? O, e din gjithë ato që janë aty, o burë. Berisha e ka ditur? Po, gjithë më e din, po, që se di ka Berisha. Atër, po, atër, qëfar detyroj si pas jush Saljani të bënda atë që bëndë? Të them ma ande, se si vazhdojnë logika, që këto sot ishin, se këj veprim, po t'ishtë në kushtet tjera, që diskutohet nëse është, ka hi e dyshimi. Në që se ka, këmë të bëjmë realisht... Këta pretendojnë që aje nuk është i falsifik, nuk është i montuar, dhe pala tjetër i montuar, dhe unë jam i sigur që aje është i vërtet, aje audio përgjim, aje ka, atë s'ke që aje bënd t'i ma djegje. Pra në që se ka i kaos morale, kjo është justifikuar. Këtu s'ka kaos, po thonë ju. O, Denis, kaosa për drejten, për fjales, është një aqë themelore në shëqëri, që po u shkel kjo është bëhet shëqëria. Dhe nëse kjo do ishte e vërtet, ajo ndodhë dhe ti s'ke qaj bën fare. S'ke qaj bën se është minimumi që ta bën. Në momentin që kjo kaos nuk mbështetet bini mashtrim audio përgjimi, kjo nuk merë më vlerë.
Dhe këtu është thelbi gjithsaj që diskutojmë ne. Okej, okay, më qëndro pak këtu. Daniela, vetëm pak. Fillimisht duhet të sqarojmë diçka. A ka një që nuk është çfarë mendohet në PD, nuk po them se ke qardhje pa dyshim. Kjo që them unë që aja 2% është ajo këtë e din gjithë. Ne kemi ndjekur këtë çështje që nga viti 2019 mos gaboj, pra nuk është se nuk është diskutuar në PD për këtë çështje. Nëse më sjell në një Z në kuptimin e çfarë mendonin demokratët thjesht për këtë kaos që në para 3-4 viteve mund ta thuash dot apo e ke vështirë sot? Tani së pari një herë duhet të qartësoj që këto pamje që pam ditën e djeshme nuk janë vetëm për Salianin. Edhe disa deputete kanë dhënë, po themi edhe ditën e djeshme, nëse do e ndiqni me vëmendje, e kanë dhënë mesazhin e tyre që kjo ishte vetëm pika që derdhi gotën, po themi. Por ama, demokratët apo opozita e kishte menduar rikthimin në kaos që pas, po themi, refuzimit të mazhorancës për të respektuar vendimin e gjykatës kushtetuese për zonjën Gjaxhka. Pra, aksioni ditës së djeshme nuk lidhet vetëm me çështjen e Salianit, lidhet edhe me pretendimet të tjera që ka opozita. Me situatë fryr gjatë... E para kjo. E dyta, sigurisht që... Jo, ajo që më bëri përshtypje nga Ipseni është fakti që sipas Ipsenit në PD e dinte këtë gjë edhe Basha edhe Berisha, që këtu nuk kishin një kaos. Edhe ke Leda Alibe, besoj ka qenë atëherë. Po gjithë drejtuesit. Edhe Gazmend Bardhi po thua. Po Denis, e di të gjithë. Po të vërtetën e çështjes Babale apo të çështjes së zotit Saliani, sigurisht që e din në Partinë Demokratike, se cila është e vërteta, pra drejtuesit e asaj kohe, sigurisht që e din, sepse komunikime kanë patur me njëri tjetrin. Dhe këtë ta vërteton, nuk është nevoja që po themi të flitet underground, por këtë ta vërteton denoncimi parë, zanafila e denoncimit që është bërë për çështjen Babale dhe për vllajin, po themi e ish-ministrit Xhafaj, thjesht pamja e denoncimit numër 1. Ku në denoncim del jo vetëm denoncimi në kush? Denoncimi i parë që është bërë nga zoti Saliani. Denoncimi publik. E pra, denoncimi publik. Po, denoncimi publik. Denoncimi i parë që është bërë, denoncimi publik që është bërë nga Selia e Partisë Demokratike, është zoti Saliani dhe në krah qëndrojnë edhe Enke Leda Lebeaj dhe zoti Bardhi. Ja, këtë ma thua dot se këtu flë. Këtu flë lepuri thotë. Jo, nuk ta them dot. Jo, ndoshta Ipseni ma thotë. Ipsen, ma thua dot pse se denoncimi ishte trash. Ishte Bati Katësh, ishte Lulzim Basha, Enke Leda Lebeaj dhe Gazmend Bardhi. Unë për këtë mund të them vetëm një opinion tim. Cili është opinion? Pse u tërhoqi këta të dy, Enke Leda Lebeaj dhe Gazmend Bardhi dhe mbeti vetëm Saliani? Unë nuk e shoh të rëndë të zotit Bardhi apo të zotit Alibeaj, por shoh një përpjekje. Po flamurin e kësaj çështje e mbajti Saliani. Pikërisht, pra shoh një përpjekje të zotit Saliani për të qenë protagonist në denoncime. Pastaj duhet theksuar që denoncimet lidhur me çështjet e rendit, po themi në Partinë Demokratike, zoti Saliani kishte pra vetofroi praktikisht, qoftë çështja e kanabisit aso kohe, por edhe çështjet e tjera, denoncimet e tjera që kishin të bënin, po themi me çështjet e rendit dhe sigurisë, kryesisht zgjidhte e zoti Saliani që ti merrte për sipër. Okay. Prandaj unë shoh më shumë tentativë për protagonizëm politik se sa interesi të dy tjerëve. Do ta lëm pas publicitetit, ndoshta apo ke diçka të shkurt për të thënë për këtë? Jo. Ta lëm pas publicitetit më mirë. Okej. Okay. Publicitet e rikthehemi për të diskutuar edhe në këtë prizmë, a përbën një kaos çështja e Salianit në raport me atë çfarë po ndodh në parlament. Pas pak. Kë çështja që sa po diskutuam dhe me panelistët, nëse çështja e dënimit të zotit Saliani mund të jetë një kaos morale për opozitën sipas Ipsenit Lezit në asnjë mënyrë, sepse gjithkush e dinte në PD që nuk ishim të bënim një çështje të ngritura me një bazë të fortë për të hetuar një rast të qartë trafiku, por kishim të bënim një inskenim. Nëse në rast se është një gjë e tillë, sa qëndron kjo kaos, avokat? Unë besoj që duhet të saksojmë diçka për mendimin tim. Tashmë kemi një vendim gjykate. Po. Ajo e mbyll fakt debatin, po megjithatë nuk e mbyll. Ndoshta po. Në këtë rast sapo është hapur debati. Sepse kur ka një vendim gjykate, vetëm ajo që nuk diskutohet është zbatimi i vendimit gjykatës. Të cilin zoti Saliani e kreu. Zotëria në fjalë shkoi dhe po e zbaton dhe është mbyllur kjo histori. Ama në kuptimin e përmbajtjes, apo në kuptimin e pasojës, apo gjithçka tjetër që ka ky vendim,
do duhet diskutohet dhe nuk në mënyrë absolute sepse tjede. Jo dëgjoj edhe shumë që thotë jo më nuk mund diskutohet se është vendim gjykatë jo më jo do diskutohet dhe diskutohet e kam pasur në studio që ka diskutuar qoftë edhe në kuptimin në favor apo pozitiv ka qenë kryeministri pse mos e diskutojnë të tjerë jo kam pasur studi për kryeministrin të kreun e ILD-s ma kujtoj pak zoti Metani dhe ma tha ke të drejtë plotësisht të diskutosh do vendim gjykatë kështu që ne do të nuk e kam merakun këtu po çfarë mund të dhierim nga ky vendim gjykatë sepse është thënë stërthon pranë media kjo pjesë që mos të hymë, po themi themeli të kësaj qështje, sepse do tjetë është e zauruar, po. Objekti i gjukatës lartë tashmë. Ideja është kjo, në aspektin procedurat, gjëja parë që është shumë rënsishme, që tashmë e kam pranuar gjithë, kuptom, besoj që edhe Pseni, përvërsisë e kanalizoj diku dryshe në kuptimin e mashtrimit, pa tjetër. Duhet dënohet ai lloj mashtrimi, është një histori tjetër. Jo, nuk thash, nuk fola për dënimin, fola për kostën politike. Për mashtrimin, po flas për mashtrimin. Se këtu tashmë, përveç kostës politike, tashmë kemi një person i cili është i dënuar. Pra, realisht të është duke bërë burg. Pra, edhe qoftë kushdo individ në rast të konkret. Të thuash që ka një kallëzim penal, pra, kodi procedurës se ka të përcaktuar qartë, do duhet bëhet përpara oficerit të policisë zyrtare ose në prokurori ose në polici. E pa diskutu, ose e nënshkruar nga vetë individi me një dokument të shkruar. Pra, ku ai mbar përgjegjësi që ka bërë këto dhe për cilat atje. Tashmë kemi një precedent shumë interesant dhe të rrezikshëm, njëkohësisht. Kjo quhet kallëzim publik. Pra, në emër të një subjekti politik, një person del, i cili bën një denoncim publik, sipas tij për një dokument shumë të rëndësishëm të audiopërgjimi, dhe këtu hyn tek pjesa e dytë, te ky audiopërgjimi ose krijimi i kësaj është ky që ka krijuar këtë provën kuptimin veprime aktive. Po, qartë. Është ky që ka ditur kur është bërë regjistrimi këtij audiopërgjimi që nuk ishte Geron Xhafe, po ishte Babalja Alfred që Alizot, që si ka që mos mbledhemi në shumë. Apo ky e ka marrë këtë? Po, dhe e ka denoncuar. E ka denoncuar. Tani këtu çfarë nxjerrim nga dosja e gjykatës? Tani, po pra, dhe ky është edhe problemi, dukesh është sepse e ke ngritur shumë bukur fatikisht dje unë të ndoqja një element shumë të rëndësishëm. Ndoshta edhe partia, subjekti politik partia u kujtua shumë vonë. Unë personalisht, këtu do të ishte kujtuar që në rastin e parë, fatikisht Saljani, unë kam bërë një status gjatë gjatë në lidhje me këtë, që partia demokratike do të ishte shumë herë më e fuqishme po themi për ta kundërshtuar. Partia e mbron nëse beson tek kauza. Pra, në rast ka element për të besuar tek kauza. Ky është çështja. Ideja është kjo. Sepse nuk po hy fare pjesës së akmarrjes së situatës të tjera që janë thënë, ashtu nuk duhet merrem me këtë. Por merrem me anën. Ideja është në pjesën e dytë, po themi të kësaj vepre penale që ka të bëjë me krijimin e këtyre provave të rreme. Kush është ai që i ka krijuar dhe si mund të provohet që e ka ditur, siç thotë Tipseni, që e ka ditur Saljani që kjo provë është e rreme? Jo përpara, dhe unë po e krijoj ose këtë provë të rreme për të ndikuar në ushtrimin e ndjekjes penale. Kjo është momenti procedural më i rëndësishëm. Kjo është fabula, po. Pra, këtu duhet merremi. Dhe minimalisht tashmë po dal tek vendimi dhe po them këtë, edhe e them në mënyrë me përgjegjësi të plotë, them këtë. Minimalisht është i vendimi i egzageruar, maksimalisht është vendim skandaloz. Pse? Në mënyrë absolute sepse hap një precedent shumë të rrezikshëm. Kallëzimi rrem në Shqipëri. Pa, ju përdoj që gjykata, pavarësisht vendimi, nuk arriti të provonte që Saljani ishte pas këti grupi që fabrikon dhe provat. Në mënyrë absolute, sepse do të kemi parasysh një të dutën, në kuptimin e do të kemi parasysh një shka. Nuk u dënua vetëm Saljani, u dënua dhe i gazetari. Pse u dënua dhe i gazetari? Edhe gazetari të njëtën në... Skupi, po themi, në kuptimin e me fil të fjallës, vinde nga gazetari, i cili më pas u mor nga i subjekt politik, e gjatë të përhirës vërtetës, ta themi dhe këtë që kemi të ndershëm, heshtje e gazetarit është... Kjo është histori tjetër, unë nuk e ditë... Pra, heshtja, unë jam duke përë, do të thotë pohimi i fajtë... Pastaj, pjesa politike, që të gjithë këta e kanë ditur, por nuk e thonin, thjesht kërkojnë, kjo është histori tjetër. Ja ta shpegoj edhe pastaj me që pa tjetër. Që ka ditur apo jo, të lutën që të mbaroj. Që ose ka ditur pastaj... Se kam thonë ashtu pra o... Ta them vetëm i fjallën... Nuk e thash këshu si tu tjetër. Ta them vetëm i fjallën dhe vazhdoje. Në një proces penal, pra të thuash, do duhet të aprovosh. Dhe ai që ka barën e provës për të aprovuar, është akuza që këta e kanë ditur. Nuk e ka i pandehuri për të provuar që është i pafajshëm. Akuza nuk e provojë në proces. Në absolut, nuk provohet. Elezi, shumë shkurt qaroje si të kaloj tek. Problemin unë e trajtova në aspektin politik. Nuk e trajtova në si çështje, siç e trajton avokati, në aspektin teknik, juridik. Pse e trajtova në unë nuk thash që këta e kanë ditë gjithë.
Logjika më vonë qënë që këto mund të akendite, por nuk e thash. Unë thash, më vonë këta gjithë janë vedishëm që ajo është. Gjithë e dinë sot që ajo është një audio përgjim i falsifikuar. Në mënë, e kanë bërë tjere dhe kanë dashtë, se si kanë rrjedhë në gjarët, unë kam informacion, për nuk mund të flasë me siguri. Okay. Për këte e them me siguri, sepse pike rastin edhe nuk del me rrajnë, për shemë Lerzen Berçani, i cili ka qenë një person i afërt me Partinë Demokratike në këtë rast, supozojmë. Por ajo që them unë është qëndron në këtë aspekt. Në qoftë se unë filloj edhe për dorë, me vedije e para, ose edhe në pasi e marrë vesh që a faktet që përdorun janë falsifikuara dhe nuk kërkoj falje, mu më ngarkojnë me përgjegjësi politike. Dhe më ngarkojnë me përgjegjësi politike dhe me kostot madhe morale që s'mund ta bëj atë veprim. Okej, okay, e kuptova ku do të dalësh. Unë nuk po them edhe fakti se si nga ana procedurit, nga ana nuk po them se si nëse i takon dënohet kaq ose ai Saljanit. Këtë nuk merrem unë, kjo është pjesë pastaj e avokatit. Nështë ta kanë marrë një vendim të gabum, nështë ta s'kanë marrë vendim... Kjo është çështje tjetër. Po në ana morale dhe nga ana politike, kjo që po ndodhë dhe kjo që po bën Partia Demokratike nuk është korrekte. Okej. Okay. Apo e përdorë lidershipi PD-së që është Saljani, regjia ma mundëso pak grafikë, po? Të vërtetën duhet të themi ashtu si ç'është. Mund të interpretojmë si duhem, po si ç'është. Po. Më datë 11 maj... Vedhe mos u zgjatë shumë në historie, se na merë minutat e emisionit. Kur them shumë kuptimi që... E kam me kështu me tabela. E kam me data, është precis, është... Më 11 maj, 2018, kjo është faqja zyrtare Sali Berishës, ku bën denoncim publik të Fatmir... Për Fatmir Gjafës. Fatmir Gjafës. 11 maj, 2018, po. 2018, po. Dhe ku denoncon vlanin, vlajin e Gjafës, po. Dhe jo vetëm kaq, po denoncon dhe ndryshimin e emrit, po. Dhe arrestimin e tij në Itali dhe lëvizjen e lirë është zyrtare kjo. Po. Kjo është faqja e doktorit. Po, faqja zyrtare e doktorit. Okej. Okay. Kthej nga kamera. Merë ku kam prandaj tash të nxjerrë. Po, aty pra 18 maj 2018. 11 maj 2018. Okej. Okay. Mirë, ecim në kronologji. Më datën 14 maj 2018. Po. Këtë denoncim e merë për sipër në mjë zyrtare të bëj një treshe. Po. Dhe është edhe Libeja atje. Është dhe Gazbardhi. Është edhe Gazbardhi. Këtë 3 ditë më vonë, pra po thua. Ose 2 ditë më vonë. Dhe është në 14 maj 2018 dhe ja ku është fotografia ku janë të tre në denoncim. Po. Në 14 maj. Po. Pra, nuk është e vërtet denoncim publik e ka bërë Saljani. Po e ka bërë Berisha, po thua. Atë skenar të ndërtuar të tashme në Parti Demokratike e mori për sipër të bënte Saljani. Tani pse themi e skenar? Po. Se këtë nuk ka ditur këtë. A kemi dëgjuar ndonjë që të flas mbi përmbajtjen e dosjes gjyqësore? A kemi dëgjuar ndonjërin? Jo, nuk flet fakt. Atëre, për ishtë vëtetës edhe kur është kjo dosje vendimi... për erë të parë, po? U bë publike ditën kur Saljani mori konfirmimin e masës... E dënimit parë, po. Të në apel. Po. Dhe aty të u shpallë vendimi gjykatës shkallës të parë. Dhe në vendimin e gjykatës shkallës të parë, të gjitha këto që thotë i pseni, janë dokumentuara. Vendimi ka qenë publik që është... Që në vendimin e parë, po. Që në vendimin e parë. Së shmarë njëri me të thotë. Në është të gjë, për ka qenë publik, po. Në ku bota një. Unë e kam lexuar ditë. Po. Pra me i fjalë publik për Saljani dhe për avokatët e ti është bërë në proces, sepse në proces avokatët e ti e kam parë dosjen. Dhe qëfar kam parë atë? Po se kundur ati vendimi shkohat. Dhe qëfar kam parë? Në parantezë, me që se më ndëryri përparimit tani. Kjo është ndëryri e farë. Kur vajti në apel, a dëgjuat gjë debat teknik dhe juridik? Dëgjuat vetëm debat politik. Vetëm juridik nuk pati. Vetëm argumente juridike nuk pati. Pse nuk pati? Sepse avokatët në shkallën e parë kanë arritur të shofin dosjen, dhe në dosjen janë ca dokumenta shumë serioze të cilat në proces, kanë arritur të dokumentojnë grupin e strukturuar kriminal në përgatitjen e ati materialit falsifikuar. Grupi strukturuar kriminal është një gazetar, grupi strukturuar kriminal është Saljani, grupi strukturuar kriminal është Alizotaj, grupi strukturuar kriminal është edhe Babalia. Janë të katër. Por nuk u hetuan si grup i strukturuar kriminal. Një minutë tani, të lutem. Si grup, thuaj. Të lutem tani, po. Është drejta ime ta thesë. Dakor, dakor, po. Nuk po them këtë gjë, po them, është dokumentuar gjithë veprimtaria e tyre përbashkët. Po. Dhe ka arritur deri kaq sa
Më thuaj vetë sapo u tha për Shkëlqenin, okay, për Breçanin. Po, më thuaj rolin e, ishte... e Saljanin këtu në këtë grup. Sapo u tha? Po. Breçani, i cili ishte në dieni dosjes, po, dhe dinte mjaft mirë, nuk pati kurajën kur vajtin prokurori dhe kur vajtin gjykat si dëshmitar, të thonte që ky dokument nuk është falsifikuar, po tha po, është falsifikuar. Sepse çfarë ka ndodhur, mërë zotërin? Këta dy persona të Vlorës, manipulator, u futën një proces dhe fillimisht në urrëtin e tyre që kishin ndaj Geronit, unë them kanë pat aktivitet bashkë, këtë nuk e them, e them që kanë pat aktivitet, por ju prishën interesat dhe filluan sulmojnë Geronin. Dhe veprimi parë që ka bërë, di cili është, ka vajtë prokurori dhe ka bërë denoncim prokurori. Dhe prokurori, duke qenë që flitej për një çështje të sigurisë, sepse flitej për vllajën e ministrit të brendshëm, dhe vllai i ministrit të brendshëm të zhvilloi aktivitet të trafikut të drogave në prezencë të ministrit të brendshëm me çështje sigurisë kombëtare, nuk është çështje kaq e thjeshtë. Po. Dhe më një herë ai ka lajmëruar shikun. Dhe shiku, dy inspektorë të lartë të shikut kanë marrë kontakt në prezencë prokurorit me person dhe këtë gjë ndosin këtë që po them unë. Po. Dhe nga ky moment shiku ka filluar punën operative dhe kanë patur në ndjekje në mënyrë posaçme babalen fillimisht, i ka dhënë material bërgjimi dhe i ka thënë shkota aty në provën. Nuk e ka bërë gjë të tillë, atëherë mendja diabolike e këtij personi që babale ishte që orë prit çik. Dhe ju drejtua Partisë Demokratike. Dhe ju drejtua Partisë Demokratike, ja u sigurojnë provat. Ktu fillon loja tani. Por që ditën e parë, ditën e dytë kur ky person mbasi u dha 3 herë, i është dhënë 3 herë material. Material për regjistrimin dhe nuk e bëri, atëherë shiku pa që kemi të bëjmë një person i cili paraqit problemet sigurisë kombëtare për sa kohë që po shpif në drejtim të ministrit të rendit dhe e ka mbajtur në kontroll. Dhe që ditën e parë dhe deri sa pra përgjimi po thuash bër nga shik. Çështja është dhe kur them shiku, ki parasysh që kemi prokurorin brenda. Dhe kur kemi prokurorin, do të them kemi vendime gjykate për këto përgjime. Po. Dhe gjithë kjo dosje është plotësuar e dokumentuar, zotëri, pavarësisht vendimarrjes politike. Dhe pikërisht përmbajtjen e dosjes këta e din shumë mirë. Dhe atje në dosje del e dokumentuar bashkëpunimi i këtij grupi. Ky vëllai i ministrit ishte dënuar, as ishte dënuar. Për trafik droge. Po çfarë ishte ky? Dënimi i Saljanit. Dënimi i Saljanit, pritje se ky është. Pa çfarë pago postale, po thotë manipulimi që bën tani. Manipulimi që bën. Po çfarë po shpifti? Ja ta them unë. Ai ishte dënuar 74 muaj. Okej. Okej. Ai çoi pago postale në Itali. Okej. Fabrikimi se ata nuk kanë shpifti fare. Okej. Po çfarë po Saljani? Saljani. Okej, më okej. Okej, përparim. Okej. Po jo, po jo se po shpifti. Ky ishte i gjë që ishte fat. I dashur dhe njerëz. E çoi pago postale. I dashur. Në kazim, i dashur. Publik nuk ka. A mund ta them unë? Po. Pra me fjalë, Saljani nuk është penalizuar për denoncimin që ka bërë ndaj Geronit. Po çfarë flet? Saljani është penalizuar për asti vetë duke besuar prodhimin, për prodhimin e provave të reme. Asti vetë duke prodhimi, prodhimi i provave të reme është kush e ka prodhuar provën, zotëri? Bashkëpunim, zotëri, ka e ka prodhuar. Në bashkëpunim, po, ka qenë në bashkëpunim. Po ja fut kot. Ka qenë në dieni dhe bashkëpunim. Dhe kjo është vërtetuar. Dhe kjo është vërtetuar. Çfarë thotë shik? Dhe pikërisht, nëse doni, shkoni zbardheni të pastër gjithë dokumentacionin që ka dosja. Dhe vetëm atë nuk mbaron kjo punë kanë qenë. Nuk ka denoncim dhe nuk ka denoncimor. Po po, qartë. Për këtë denoncimin që ka bërë për Geronin. Po po, sepse denoncimi ka bërë Saliun përpara. E ka bërë PD-n, ka bërë përpara. Një sekondë. Denoncimi i Berishës nuk është një. Në 14 maj. Po. Saljani nuk bën denoncim ndaj tia, po thot urdhë prova. Po, ja. Dhe kanë filluar të nxjerr këta shqyrtrat prova regjistrime. Nga të gjithë kjo procedurë që thash unë, është vërtetuar që këtë provë me DNA Saljani ka prodhuar në mënyrë të rëme. Dhe kjo është pse është dënuar. Okej. Po roli gazetari këtu është më i rëndë apo më pak i rëndë se sa? Gazetari ka marr dënim, o zotëmi. Po dakord, më dakord, se ka marr dënimin gazetari. Po. Sepse është në këtë proces dhe jo vetëm gazetari, po edhe dy të tjerë. Edhe dy tjerë, po cili është ndryshimi tani midis gazetarit edhe Saljanit? Deputetit. Se të dy kanë një vepër në kohë deputeti shkon burg. Po, pra po, sepse deputeti po absolutisht ka mas rënduese për statusin e tij. Për shkak të pozitës që po thua. Okej. Okay. Dhe pikërisht për këtë arsye, masa e dënimit ndaj Saljanit është masë... Një person që ka denoncuar okay. Parcelat e drogës ka mas rënduese
Si? Daniela. Një person i cili ka bërë dakord, i ka bërë një shërbim interesi publik. Kjo se duhet të mëndosë. Tu ka prodhuar provë të rëndë zotëri. Që ka denoncuar të gjithë. Ka prodhuar në bashkëpunim provë të rëndë. I dashur këtë ka masë rënduse. Jo, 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 jo. Ka prodhuar provë të rëndë zotëri dhe kjo është vërtetuar. E ka bërë bashkëpunim. Me çfarë që të katër? Ka bërë denoncim të katër. E shpjegoj skemën. Në këtë vepër ja penalizuar të katër. Okej. Duhet sqaruar edhe një herë, denoncimi që ka bërë zoti Berisha, ai është një denoncim normal, sepse çfarë ka në denoncimin e zotit Berisha? Jo se duhet mbroj zotin Berisha unë, po ka një denoncim që thotë, vllai ministrit është marrë me trafik, do nuk ka rrënjë. Ishte ajo pjesë e ditës. Ka thënë vërtetën, ka thënë vërtetën. Dhe pra pun them unë, këtu nuk ka të bëj tamam, nuk ka të bëj me se edhe Saljani, nëse do kishte do deklaronte të PD-ja të njëjtën gjë dhe të njëjtë kohë do kishte kohë më të madhe gjafa, pse? Se kur ti fillon një kaos të drejtë ose të drejtën e ngatron me shpifjen, me mashtrimin, ti kuptohet ja ul vlerën denoncimit tënd. Dhe ajo çka ka bërë ka ul vlerën përgjithësi denoncimit, sepse çka jemi marrë ne tash? Jemi marrë jo me thjesht denoncimin dhe me faktin që vllai i një ministri merret është marrë me trafik dhe nuk ka vujtë akoma masën e dënimit, po jemi marrë pastaj gjysa opinionit të shtytë merret edhe me çështjen e një mashtrimi të audiopërgjimit. Dhe kjo më shumë i ka bërë dëm kaos se shumë ka ndihmuar kaos. Janë dy çështje të ndryshme. Po, Daniela, ndërkohë nuk e di doja të ndiqim pak edhe reagimin e ndërkombëtarëve, shumë shkurt dhe më pas rikthehemi ndërkombëtarët për çështjen e kuvendit, pra rikthehemi her pas here, sepse do të shohim në pjesën e tretë emisionit edhe rrugën që ka ndjekur Saljani duke shkuar në gjykatën e lartë me kërkesën dhe këtu do shohim hapësirat që ka ai për të lënë apo jo qelin. Po fillimisht kronikën e ndërkombëtarëve për çështjen e kaosit në parlament. Nga një tjobor ku një ditë më parë morën flakariget e deputetve, erdhi edhe reagimi i parë ndërkombëtar. Para fjalës në mbledhjen e asamblesë parlamentare të nismës së Evropës Qendrore që u mbajt pikërisht në sallën që të hënën pa aktet e pa precedenta, ambasadori i BE Silvio Gonzato e cilësoi të papranueshme gjithçka ndodhi, ndërsa palve urkoi të ulen në dialog dhe të shmangin për shkallëzimin. Është për të ardhur keq që për një çështje tjetër, disa përfaqësues të opozitës përdorin mënyra që ndërpresin mbarvajtjen e jetës parlamentare në kuvent. Është për të ardhur keq, për çfarëdo ideje që kemi, nuk është kjo mënyra për ta shprehur mendimin, pa kënaqësit mund të shprehen në mënyrën e duhur e nuk duhet të përdoren dhunë apo dëmtime ndaj pronës për të shprehur mendimin. Thirrja që unë i bëj të gjithëve në këtë moment është të rikthehemi dialogut, jo që të bini dakord për gjithçka, për të diskutuar dhe dialoguar, gjithashtu të shmangen sulmet personale apo verbale, lutem që të ulet për shkallëzimi. I me një hershëm ishte edhe reagimi ambasadës amerikane, e cila shpreu shqetësim për forcën e përdorur në parlamentin e një vendi demokratik. Ambasada SBA është thellësisht e shqetësuar për shkatërrimin dhe forcën e shpalosur në parlamentin shqiptar të hënën. Aktet të tilla dëmtuese dhe potencialisht lënduese nuk kanë vend në procesin demokratik. Ndisim të gjitha palet e përfshira të ushtrojnë vetë përmbajtje, të angazhohen në dialog konstruktiv si dhe të përqafojnë vlerat e respektit dhe qytetarisë. Reagimin e saj, SBA thot se do të vazhdoj të mbështes diskutimet paqësore dhe bashkëpunuese për negociatat dhe antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ndërsa ambasada britanike në reagimin e saj dënon veprimtarinë që synon të minojë parimet e demokracisë. Daniela, duhet më sqarosh pak këtu se dje mos gaboj, Berisha i porositit të tjetë që në Komisionin për Integrimin, deputetët Tabaku dhe një tjetër, mos gaboj, shkuan, ishin Paloka. Dhe Paloka. Pra, ka një frustrim edhe të elektoratit ose të militantëve të PD-s në raport me BE-n dhe SBA-n pas këtij reagimit sot? Në fakt duhet të sqaroj fillimisht se nuk ka patur një vendim të grupit në kuptimin të mbledhjes të grupit parlamentar dhe të marrë një vendim për bojkotim të komisioneve parlamentare. Mm-hmm. Ka shkuar një mesazh i Gazmend Bardhit dërguar në celularët e deputetëve, pra në grupin e komunikimit të deputetëve, ku i ka sqaruar se nga e hëna, pra gjatë kësa jave, do të kishte një bojkot në shenjë revolte për arrestimin e zotit Saljani të gjitha komisioneve parlamentare, por për
shkak të peshës, po themi, që kishte Komisioni Integrimi ditën e djeshme, do të shkonte në Komision vetëm zonja Tabaku dhe Zoti Paloka, ku lexuan një deklarat politike dhe më pas u larguan, nuk qëndruan në mbledhjen me dyert mbyllura, qëndruan vetëm pak dhe kryesisht deklarata e tyre kishte të bënte me faktin që Partia Demokratike kërkonte të linte, po themi, një gjurmë që mbështet integrimin, por kishte pretendimet e saja, po themi, sa i takon zgjedhjeve të lira në vendin tonë. Po ashtu, edhe interesantja është që është bojkotuar një nga komisione që opozita e ka patur një kartë shumë të fort për gjatë këtyre kove, pikërisht Komisioni Hetimor për Koncesionet në Shëndetësi. Ironia e kësaj, e kam raportuar edhe më herë gjatë ditës së sotme, është që Komisioni Hetimor për Koncesionet në Shëndetësi, Denis, u ngrit pas një periudhe të gjatë kaosi, ku opozita kërkon të me ngulmë Komisione Hetimore. Dhe tani u mbyll prapë për shkuar në bojkot. Pikërisht për shkak të bojkotit, ose për shkak të aksionit, bojkoton një komision që e ka ngritur vetë edhe me shumë sforcë, po themi, me një periudhë të gjatë aksioni në parlament. Jo të gjithë deputetët, demokrat janë dakord me bojkotin e komisioneve parlamentare. Unë kam komunikuar për gjatë këtyre ditëve, edhe pse sigurisht ato kanë vendosur që të respektojnë vendimin e grupit, sepse do ishte jo normale që mos të respektojnë vendimin e grupit. Gazit se grupit që kam mbledh, vendimin e gazit se grupit që kam mbledh. Po themi që e kanë besuar sekretar grupit, kështu që praktikisht unë i referohem vendim grupi. Po jo të gjithë deputetët janë të kënaqur nga kjo zgjedhje, ka nga ata të cilët shprejnë pa kënaqësi në bisedat informale. Pra duhet marrin pjesë në komisione? Sigurisht që duan të marrin pjesë në komisione, sepse është edhe ajo që tha zoti Alezi pak më herët që jemi në prag të buxhetit, ka diskutime shumë të rëndësishme që duhet të bëhen. Është komisioni hetimor që edhe për pak kohë i mbaron. Që pritet të merret apo do t'ja lëmë 7 tetor? Nesër do mblidhet sërish grupi, po kryesisht vëmendja do të jetë tek seanca e ditës së njëjtë, sepse në kushtet kur do të kemi 24 deputetë të përjashtuar me gjas, me disa ditë, më shumë se sa 10 ditë do të varet nga ajo që do të vendosë nesër komisioni etikës. Kush do të jenë deputetët që do të bëjnë aksionin të njëjtë në parlament? Që do thotë protesta mund të spostohet jashtë? Mund të spostohet jashtë, sikur se kemi parë edhe skena të mëparshme ku deputetët e përjashtuar shkojnë deri tek oborri i parlamentit, por plasen me gardën, taksirati edhe i gardës që të përballen me deputetët dhe të jenë një pjesë e deputetëve që do të mbajnë aksionin edhe brenda parlamentit. Kështu që do me thënë edhe këto ditë do t'jenë 2 ditë shumë intensive për Partinë Demokratike për të vendosur se qëfar do të bëjmë aksionin në seancë parlamentare, por edhe me komisione, sepse si që thash ka deputet që underground shprehen që kanë pak kënaqësi lidhur me mungesën në komisionet parlamentare. Mos harro që ka patur edhe një vendim politik të Partisë Demokratike dhe e artikuluar disa herë në fakt nga zoti Berisha që Partia Demokratike nuk do të një më bojkot. Sot, zoti Berisha e justifikoj me faktin që ky është bojkot i përkohshëm dhe nuk është një bojkot i përhershëm, por gjithsesi të kesh një vendim politik që ne nuk bojkotojmë, ne shkojmë dhe përballemi dhe pastaj vendos të bojkotosh është pak i çuditshëm si vendim. Ndërkohë, shohim se si është përgjigjë Berisha sot ndërkombëtarve, për herë të parë i ka thënë që ne më shumë dëgjojmë ose reflektojmë se si reagon popujt e shteteve mike kur ata kanë një problem. Po, a kanë probleme si që ka Shqipëria, kjo është pak e vështirë ta konstatosh. Me gjitha të kjo është përgjigje që Berisha u jep nërkomtarve. Sinkrona i lutem. Partia Demokratike ka respekt për partnerët nërkomtar, por ka respekt edhe për popujt e vendeve partnere të cilt sa hergjinën par një padrejtësie, japin përgjigjën e tyre të merituar, cili do. Kjo është dhe përgjigja ime.
Do shkojmë publiciteti, pse, po nga një fjali do a japë mundësinë, shumë shkurt. Çfarë në kupton kë mesazh i Berishës? Jo, që ai do të, në njerëz dhe ti do lëshohen, pa pyetur mesazhet? Unë jam kundra kësaj që kanë bërë këta, të shpjegova që nuk është edhe rasti dur që të shërbesi kaos. Por një diçka më bën përshtypje. Mund dëmtim i pronës e tjerë, ka secili ka dje karrikën e vet. Nuk e di pse bëhet kaq shumë zhurmë. Kështu vëlla e konceptojnë për me bëu një reagim. Nuk është karrike e deputetit. Nuk shkojnë pa gujin edhe nuk është se shbuni i dam kaq i madh këtu. Kjo ato kanë dashur për. Po pra se duhet ngritur edhe ky debat i që ato kanë kishte lutëm Partia Demokratike të reagojë. Edhe ti ti jepet kaq shumë u bën nami aty sepse do gjën karriket e veta, kjo është nuk përbën kuptim. Kto duan tash me çdo, nuk është se i vun flakën parlamentit, ato e vun flakën sallës aty u bë ose dëmtuën sallën, ka dalë jashtë secili karriket e vet, a e paguajnë. Si jam unë me këtë? Po okay. Kem unë të më refuzoj. Iku, por përgjigja e Berishës, aty doja komentit. Berisha ka dash të thotë Berisha... Çfarë mesazh u jep ndër kombëtarëve? Ajo që thash unë pak më përpara, që nëse do ishte rasti i duhur për ta përkthyer në kaos, ne nuk do merreshim fare me karriket. Jo, nuk është rast. Berisha do të thotë për ndërkombëtarët. Çfarë thotë ai aty? Tregoj që në Francë, në Greqi, në vende të tjera i kanë vu flakën në gjithë qytetit edhe nuk është bërë kaq shumë. Po protestuesit ama, jo deputetët, se ka dallim, ëh, se deputeti e ka hapësirën të flasit, të thotë mendimin e vet. Protestuesi është gjithë një ai që ka nevojë të nxjerrë zërin. Ky është dallimi mes nesh dhe Perëndimit. Dakor, Berisha nuk është analogjia e pastër e asaj që thot Berisha, pa ai duhet t'ju çojë në mend që në vendet tuaja ndjekin këtë gjë shumë shkurt se do kaloj publicitet. Çfarë po thotë? Është eskalej shumë pra për shkallëzohet, normalisht ndërkombëtarët mbajnë qendrimin e tyre, duke dhënë leksione demokracie së pari. Edhe para ndalu shkallëzimet mane. Edhe po themi popullit shqiptar. Do kisha dashur realisht me të vërtet, pa ta besoja, po themi këtë nuk di këtë qendrim që kanë ndërkombëtarët, nëse do kishin bërë dhe një monitor, do kishin të tillë edhe kur panë që ky parlament nuk zbaton vendimet e gjykatës së Kosovës. Po shprehen ata. Për këtë vërtetë na që vakët. I kanë thënë majoritetit që zbaton vendimin e gjykatës së Kosovës. Jo, madje duhet vendosnin në mënyrë absolute për mendimin tim pezullimin e bashkëpunimit me këtë qeveri dhe me këtë ekzekutiv, me këtë parlament vetëm për faktin që ka rënë demokracia, ka rënë shteti ligjor. Ktu duhet të ishte pasur realisht një qëndrim me të vërtetë të fortë. Dhe më pas të vini, a duhet të jemi të drejtë? Po. Pra sa herë që ka këtë lloj problemesh, më pas të themi që shikose, dhe unë atë i dim të gjitha. Dhe unë besoj që me datë 7 do kemi një protestë. E kam pasaj. Okay, ky është mesazhi për Berishën. Pra, kjo është. Meçaj shumë shkurt një fjali. Çfarë u thot Berisha ndërkombëtarëve? Asë rikthesh pas publicitetit, po mos më avono minutazhin, se do kaloj publicitet. Kalë pas publicitetit. Më hëngre gjithë kohën. Okej, shkoj publicitet dhe rikthehemi atë. Nuk do të... Jo, tani si më argjove kohën do dhe, publicitet dhe rikthehemi, pas pak. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, ishim duke folur me çaj tek mesazhi që Berisha u dha ndërkombëtarëve, pra ne më shumë do të pyesim popujt se si ata e shfrytëzojnë lirinë e tyre dhe të drejtën për të protestuar, se sa burokratët që vinë nga Brukseli dhe nga Washingtoni. Atëherë ti marrë me radhë. E pse ti nisi që në momentin e parë për një protestë që organizua në Kukës? Po. Ishte një protest, një reagim legjitim i popullit të Kukësit për një akt i cili cënon të rënd interesat e popullit të Kukësit. Dhe nuk ishte përkatësi politike. Drejtat themelore, në veç interesat, po drejtat themelore, se më pengon qëre lëvizin e lëvizin. Mos më mbajt shumë tani, unë ta bëj pyetje drejt për drejt. Po flas atëre. Më thuaj mesazh që u dha. Po dëgjoj tani se kjo që po them unë është përgjigje. Po pra, okay. Ma të lutem tani më. Po. Dhe duhet të kesh parasysh, kjo është protest popullore. Nis nga populli dhe menaxhohet nga politika. Okay. Nuk ka në asnjë vend të botës proteste që fillojnë nga politika dhe kalojnë në lëvizje populiste zjarrvënëse. Ja, ka sepse Shqipri. Kjo lloj filozofie është filozofi terroriste në çdo vend quhet. Pra kur politika nis lëvizje të tilla dhe organizon struktura paramilitare dhe struktura zjarrvënëse, në të gjithë teorinë
e lëvizjeve terroriste quhet lëvizje terroriste. Dhe shpallet e tillë, Hamasi, Hezbollahu, janë të kësaj natyre. Nuk ekziston në perëndim thirrje politike për shkatërim prone, për shkatërim rendit kushtetues. Nuk ekziston, zotëni. Ne bën atë shkatë. Dhe në qoftë se ne kemi parë në Greqi, kemi parë në Francë, nuk janë strukturat lëvizur nga partitë. Janë protesta normale që bën qytetarë dhe të gjithë përjashtim, të gjithë përjashtim kërkojnë dhe niveli kërkesë tyre është nivel ekonomik, jo nivel politik. Nuk mundet sot manipulosh ti përderisa jelek verdhët e Francës u ngritën dhe të thuash që u ngritën jelek Francës dhe dogjën Francën. Jo zoti, ata u ngritën si që janë ngritur në Amerikë. Dhe duhet dini që të drejta dhe lirita në Amerikë të qytetarëve janë bërë nëpërmjet kësaj skeme. Është ngritur populli, ka shkatruar, ka shkatruar. Por në kërkim të drejtave të lirisë po jo në drejtim të ikti partia edhe unë. Nuk ka të tilla. Dhe që nga ky moment, filozofia e Berishës është një filozofi që nuk pranohet në ndërkombëtarët. Dhe në qovë se tani vit më tej, ndërkombëtarët rëmbajnë reagim ndaj aksioneve të Berishës, nuk është akti që goditet, për është filozofia aktit. Dhe në qoftë se tani unë krahasoj vendimin e Partisë Socialiste në marrëdhënie me gjykatën kushtetuese, me vendimin filozofik të Berishës për të destabilizuar vendin, për të prodhuar qeveri teknike, janë shumë larg njëra tjetrës. Akti të parës është po e pranoj në një moment i penalizueshëm, megjithatë do ta diskutoj, akti i dytë është jo i penalizueshëm, po është absolutisht i dënueshëm. Sepse akti i parë ka prodhuar një element të mungesë demokracisë, akti i dytë është destabilizues, shkatërues dhe jemi tashmë në kuadrin e asaj që ne po debatojmë me forcën e Shqipërisë. Sa emisione kemi bërë ne për strategjinë ruse për destabilizimin e Shqipërisë zotëri? Dhe ku është vëmendja e ndërkombëtarëve në Shqipëri? Është pikërisht e lidhur me të gjithë tentativat për destabilizimin e Shqipërisë. O profesor, okay? Vizet karrike dhe për këtë arsye për këtë skemë, për këtë filozofi, ndërkombëtarët janë shumë sensibël. Dhe gjatë gjithë kohës, Berisha nuk e ka shpallur kod në grada. Natyrisht, Berisha është person i përjashtu nga ndërkombëtarët. Nuk është Berisha që po i përjashton ata. Është i përjashtu. Ata e kanë përjashtu Berishën. Dhe fakti që në të gjithë aksionet dhe lëvizit që po bën Berisha, nuk ka një deklarim. Qoftë për aktet juridike ndaj Berishës, nuk e ndonjë deklarim ndërkombëtarëve. Po. Por ke reagim të jashtëzakonshëm pse ndërkombëtarët nuk reagojnë? Nuk reagojnë zotëni sepse e fajtor. Por edhe ndaj dënimit juridik të Salandit nuk ke reagim ndërkombëtarëve. Nuk reagojnë zotëni. Pavarësisht që ti thua, na u cënua e drejta i personit që denoncoi, sepse dosjen e kanë dorë dhe e din që është veprim juridik i korrekt. Correct. Pra, nuk do të ndjekin ty në deklarimet e tua politike dhe manipulimin që i bën ti opinionit ndërkombëtarët, sepse e para kanë informacion dhe dyta godasin filozofin zotëri. E kuptova. Ne mbetemi para se ta jap fjalën. Tani desha për gjykat kushtetuese jo, çitrin pse jo. Ne mbetemi këtu. Ja ta shohim çfarë ka thënë Berisha. Çfarë synon të bëjë dhe menjëherë është fjala për ju. Sinkroni pa u mbur kohë çfarë synon Berisha të bëjë në 7 tetor ose çfarë paralajmëron ai. Ndjekim dhe rikthehemi në studio. Çfarë do të ndodhë me 7 tetor? Veprim. Ajo që keni pa dje në parlament është pjesë e qëndrimeve të Partisë Demokratike. E vërteta është, ja u them këtu, që kur i arzgjedhjeve të lira Shqipëria paqë dhe stabilitet nuk do ketë. Kjo është në fakt një fjali e rëndë, sepse kur flitet për paqe dhe stabilitet... Nuk është fjali kjo mërë zëtë. Një sekundë më ta mërë. Ta që. Dhe akonë më po, është momenti një flasim... Po të mbitur pak peshe dhe militantët. Oke, mirë, se varë se si në aktivizorat të qështë. Dhe primi për i deputetve në parlament është strategje Partisë Demokratike, pra jo djegi ati është strategje Partisë Demokratike, dhe ti thua, kam bajt qëndrim dhe një akti, ndaj djegjes së në parlament. Kam bajt qëndrim dhe ka thënë është akt
politike partisë demokratike, i skenarizuar mjaft qartë. Dhe këtë gjë presim edhe shtatëtor. Dhe ju doni tani më ta interpretoni pa ishin qartë. Veprim, veprim, veprim. Po, tani po. Po, nuk ka munguar. Po, jo, po interpretoni më. Ishte shumë i qartë dhe i saktë ta kritizit e tjave. Shumë mirë që në Shqipëri, protestat janë domen i partive politike. Po, është dhe kënë fakt, po. Po, është se me që ka drejtë, në Europë është nga poshtë protesta dhe... Se ka ndodhur kjo, se ka ndodhur kjo. Kjo ka ndodhur sepse realisht shoqëria civile, këtu tek ne, lindi ashtu si lindi. Lindi, por të mos lindur kur. Po ashtu dhe sindikatët, gjithë shka. Dhe normalisht janë domen vetëm i partive politike. Por, të arrish aty, sa të barazosh partinë demokratike, që është një aset në këtë vend, për gjitha të kontribut që ka dhënë, me organizatët terroriste, ta një vetëm me që më të dhënë. A i e mberë përgjësin, edhe nuk du të merën farëme. Oke. E si ma të të ka jo që farë ju le zonit e Berisha? Unë besoj dhe them këtë, që Zoti Berisha dhe jo vetëm partinë demokratike ka bërë një kërkesë të posaçme, që ka të bëjë në lidhe me zgjedhjet e ardhshme, kërkon një qeveri teknike. Minimalisht këtu faktori ndërkombëtar dhe e kërkon nga faktori ndërkombëtar këtë lloj mbështetje. Vetëm ata mund ta imponojnë. Sepse nëse nuk do vihet në lojë, po themi faktori ndërkombëtar, Zoti Rama nuk do e jap kurrë dhe s'ka pse t'ia jap. Po. Edhe unë meqen, është komod, nuk ka pse. Kam vota, kam probleme, nuk më intereson fare. Pra, s'ka protesta. Dhe kur shikojmë që nuk ka asnjë lloj reagimi, normalisht e vetmja mënyrë janë, po themi, metoda deri diku ekstreme. Po. Që me datë 7 nuk do jetë një protest kaq e paqme, unë e parashikoj. Çfarë do të thotë? Mund të ketë incidente akte dhune? Nuk kam, nuk mund të bëj orakullin, se çfarë do ndodhë, po nuk do jetë kaq e paqt. Besoj që do ketë edhe akte dhune dhe normalisht... Do ketë aksion. Nuk e di se çfarë do ndodhë realisht, por besoj që do paktën është thënë në mënyrë shumë eksplicite, do ketë pak fjalime. Kur thua që do ketë pak fjalime, do ketë më shumë veprime. Veprim, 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 do shikon këto veprimet. Nuk e di se çfarë regjie ka, po themi, e gjithë kjo protest. Por ama duhet kemi një gjë që realisht në këtë moment që do kemi një opozitë të revoltuar, të nervozuar. Ashtu si çdo qenie dhe më pas se si reagon dhe kush do të jetë pasojat, pastaj këto do shikohen. Do thua tashmë do kemi dialog, unë nuk e di se çfarë dialogu mund të ketë. Jo, ndërkombëtare po thon dialog, se majoranca, edhe majoranca është ka dhënë gaz në majoranca. Ato po thon dialog. Ato po thon dialog. Ulën bashk, bën kodin. Po, ulën në bashk. Nëse kjo, e gjitha kjo, do të shërbej pikërisht për vendosur bazat e asaj kërkese të vetme që ata kanë për qeverin teknike, për mendimin tim, mund të jetë një strategji. Avokat, më pëlqeu një analizë për një sekondë mëse. Gjimë du, se e dëgjova, por të lutem. Po prit ta çoj pyetjen. Jo, prit se do të reagim, pastaj bëj pyetjen. Bëj një reagim. Atëherë, së pari un jam nuk është PD sekt, kështu që kam të. E ke thënë atë. Kam diskutuar këtë moment. Por në artikulimin tim nuk thash Partia Demokratike është Hamas. Te barazove me Hamasin? Jemi të sem shumë i qartë. Kur ta thon, kjo tash. Ne të dy jemi matematicien, ne ndërtojmë algoritëm në arsye tim zotëri. Nuk jam parti politike, Le ta sqaroj. Kjo lloj filozofie thash. Po, filozofia e ngjarë organizatave terroriste. Lutem tani më lër. Kjo lloj filozofie e cila unë nuk e dija që i kishte thënë Berisha këtë shprehje, atë që artikulut ju që nxorrët. Por unë nuk ka nevojë të flas më tani. Mjafton të flas ai dhe pastaj të bëj komentin e tij, sepse nuk ka nevojë ta komentosh më tutje. Po filozofia që ti të pretendosh të marrësh pushtetin nëpërmjet dhunës. Filozofia që ti tenton të sensibilosh ambientin nëpërmjet dhunës. Nuk është filozofi e vendit demokratik që ai referohesh, sepse kjo është e përgjithshme. Por është filozofi e organizatave terroriste dhe të gjithë teoricienët e analizës të strukturave terroriste në botë, pikërisht të filozofi godasin. Okay, dhe, mos kalojnë... Dhe, në qoftë se zotri, ti si Parti Demokratike apo si sekt, për krak të filozofi, po, je organizat terroriste, po. Iku. E si arove. Tani, këtu kishta diçka përparim, sepse ishtë bërë një analizë të holë me qaj në pjesën e parve, dua një komend, te masët e majorancës, dhe tha që këto masat drastike që po merë majorancës, që janë shumë drastrike, në fakt, pa parë në njështë, fajtja, quajtë, pa dija në spak, në nënkupton... Do i kënë 24, qa do ngele, kush do... Jo, nuk e kam fjallën për parlamentit, pa ditë në spak. Qfar do mos janë një loj paraprire
edhe për militantët që mund mendoj se mund ta djeg nesër Tiranën, që nuk do ta ketë kaq thjesht. Pra është edhe kjo një lëvizje taktike? Nuk besoj. Unë duhet kemi parasysh që nëse do ketë, po themi, çiko, është thënë edhe mosbindje civile e shumë elemente të tjerë. Faktikisht mosbindja civile, ta mbaroj pastaj. Mosbindja civile faktikisht kërkon një masivizim shumë të madh, sepse do duhet ketë një bllokim total. Pra, nëse nuk ka gjithjetën sociale dhe kulturore, e kam një terreni. Me këto masa që po marrin në kurisë deputetët. Nëse do ketë, po themi, një masivizim kë protest, mund t'i arrijë qëllimit. Po. Por nëse nuk ka, po themi, do jetë si protesta shumë normale që janë bërë, nuk besoj, sepse çiko, një protest nëse është po un po marr gjithmonë ja thon 100.000, 80.000, un po marr. Por bëhet 20.000, po. 20-30.000, po marr. Po bëhet ai që është ose del jashtë, po themi, monitorimit, po pse jo dhe ipse me që e njeh mirë kulturën e militantit, duke parë masat që kanë në kurrizë sot një deputet që duhet të shkojë në spak për një karrike. Kjo zhurmë. Po le ta çoj pyetjen mo. Në 7 tetor inkurajohet apo dekurajohet të bëjë akte dhune? Kjo është pyetja. Tek masa e militantëve që do marrin pjesë nuk dekurajon, absolutisht. Pra nuk e çan kokën ai që deputeti shkon në vendin e kriminal. Ne dinë se do ketë mas dënimi me gjobë në burg. Kjo dihet kjo se nuk. Nuk e dim atë. Nuk e dim. Po futkush në burg pse ke dendet po vendosen në çuditshme në këtë vend. Po ça pse dal un për të po hetohet për VKM, kështu që nuk është kaq e thjeshtë. O Denis, pse un dal në mënyrë figurative, marr karrike, një vez jarrin, nuk është edhe e paguaj dëmin, nëse nuk është se kjo është një vepër penale që do përfundojnë në burg ta burr. Deri dje kështu thuaj edhe për Salianin, apo? Jo, ajo është tjetër, jo, po le të ngatrosh, po nuk është denoncimi. Po kështu thuaj. Po ne jemi të bëjmë një sekondë, jemi të lutem, të lutem, me përgjithësinë, nëse mos mu kalon nga dekandek, se na ndjekin shumë njerëz. Po pra këtu. Meçaj solli një shembull shumë interesant. Për një xham makine po torturohem tha në përgjykata. Tani si mendoni ju që militanti kur shef deputetin që do ndiqet penalisht për një karrike, do ta thyej kollaj në 7 tetor një xham? Kjo çënon masë. Kjo është pyetja. O Denis, fakti që këto ja kanë nisë me djegjen e karrikeve dhe që zoti Berisha thotë që do ketë veprim, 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 patjetër që aty me datë 7 do ketë veprim. Po. Sepse këto po nuk bën veprim atë ditë, nuk din çfarë thon më pas nesër. Po veprimi mund të jetë një grupi të caktuar njerëzish që marrin masat edhe fshehin identitetin e tjerë dhe do veprojnë. Se si do veprojnë, këto e din punën e vetë, se tim. Po pa e bukë të paralizu këtë përplasje, këto fizike, me policin, këto nuk kanë që e thonë nesër njerëz vetë, shu që janë detyru me e bo. Fakti që këto dalin edhe thonë që ne do kemi veprim, kjo cënon masivitetin. Sepse shumica e njerëzve thotë ne s'do vim vëlla aty, aty kush do vin? Do vin ato militantë. Shumë interesant edhe ky këtu. Njerëzit që janë tacarum, aq shumë me Ediramën, se ka plot që janë tacarum aq shumë me Ediramën dhe që mendojnë që mund të realizojnë diçka nëpërmjet kësaj dhe aq duhet nuk për atë punë themin ne që nuk duhet grupi i madh njerëzish. Sepse po të ketë masivitet, masivitet madh këta e zgjidhin situatën ndrysh. Edhe këto vetë din. Po edhe kjo që të deklaron Berisha që veprim, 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 pa tjetër që e cënon masivitetin, sepse shumica vetë kontrollojnë, vetë frenojnë vetën në këtë rast, një pjesë e mirë thonë që e kanë menë. Da. Kështu që ajo nuk do jetë masive, po do jetë me akte. Do jetë me veprim. Se çfarë akte është pastaj këto? Daniela, na jep ndonjë detaj çfarë pritet nga. Jam shumë dakord me atë që tha zoti Elezi, do të jetë një protestë e cila nuk do të pakton parashikohet të mos ketë pjesëmarrje shumë të lartë ose krahasuar me. Po, është vërtet që do bllokojnë pikat hyrëse të Tiranës apo nuk e di? Fillimisht të gjithë protestuesit do të përqendrohen përpara godinës së kryeministrisë. Aty nuk do të ketë fjalime ose mund të ketë thirrje të vogla dhe më pas do të po themi do të shpërndahen në mënyrë kapilare në rrugët kryesore të kryeqytetit. Ky është plani i Partisë Demokratike. Nëse do të ketë përgjatë kohës kur ato do shpërndahen, po themi protestuesit në rrugët kryesore, nëse do të ketë akte dhune të tipit të shkatrohet çfarë del përpara, këtë nuk di ta them me saktësi sepse akoma edhe Partia Demokratike po e diskuton. Pra, ku po le drejtuese Berisha me nën kryetaret të partisë. Pra po e diskuton ende se cila është strategjia që do të ndiqet, por paraprakisht paktën dihet nga ajo që kam komunikuar me ta, është fakti që do të bllokohen rrugët kryesore. Pra, edhe zhvendosja e protestës, sepse duhet sqaruar Denis që fillimisht protesta u mendua në datën 6 tetor. Pra kjo ishte edhe propozimi i kryesisë, por më pas
kur u llogarit që mund të ishte ditë diel dhe edhe në Tiranë. Diela zakonisht është më pak lëvizje. Nuk arrin dot tek fillimi i bllokimit. Vendosen që ta zhvendosen me 24 orë, por Partia Demokratike këtu duhet të llogarisë shumë mirë edhe faktorin e, po themi, pasojës elektorale që mund të ketë një protestë të tillë, sepse nëse një qytetar bllokohet nga protestuesit, po them në rrugë 4 orë. Nuk mendoj që do dal dikush dhe do ta duar trokaz. Mbasa edhe do dal, por mendimi okay, im është po cili është qëllimi i protestës? Partia Demokratike duhet ta bëj edhe këtë. Ka një kryefjalë në selin e PD-s. Është të imponohet. Pra në rast se nuk ka patur, nuk e di nëse është fjalë e duhur, ndikim protestat që po themi qëndronin përpara bulevardit për rreth 2 orë, dëgjoheshin fjalimet shpeshherë të njerëzve që nuk kishin as peshë politike në Partinë Demokratike dhe më pas njerëzit shpërndaheshin duke thënë po çfarë do të erdhë? Pse erdhë? Po. Këtë herë qëllimi është që të ketë një lloj imponimi, të ketë një lloj ndikimi e të tjerë, por kjo do të shmang për shembull daljen e qytetarëve të cilët mund të jetë një protestues me fëmijën e tij, po themi ose nuk do jetë një protestë për të gjithë, pra nuk do të jetë një protestë gjithëpërfshirëse, të paktën sipas mendimit tim është një protestë e cila do të ketë vetëm militantët besnik të zotit Berisha dhe të Partisë Demokratike. Po aleatët janë përfshirë të cilët? Aleatët sot kanë patur një po? Takim me zotin Noka për të koordinuar qoftë aksionin e datës 7, por më pas edhe, po themi, bashkimin për të qënë bashkë në aksionin në parlament. Para prekisht, aleatët kanë deklaruar që do të jenë pjesë e aksionit, pra aleatët, ata që njënë si aleatët, besnik Berishës, strukturat e Partisë Republikane, strukturat e Partisën Artëndokës, Vangjeldules e tjerë, por edhe të zotit Meta, po do të mbetet për të parë sa do të jetë pjesë marja e tyre, sepse kryesisht pesha kryesore e organizimit të partive është gjithmonë nga Partia Demokratike. Oke, Meqaj? E, barofsh. Je i fundit, po gjithnjë e ke kohën më të kufizuar. Oke, po. Atëherë, në dinin time, po? Nga gjithë protestat që janë bërë këto 2 vjet dhe fundit, në finale, deputetët e Partisë Demokratike kanë vajtur në komisariate dhe kanë kërkuar militantët që kanë hedhur shashka. Po. Militantët që kanë hedhur shashka janë penalizuar gjithë. Po. Po pati një amnisti për këta, mos gaboj. Okej, janë penalizuar të gjithë. Po. Kthemi te teza juaj. Jo. Kjo mase... O, të lutem tani më lërë të... Po se ka kashtishe ka argumentin me gjytjet largë. Po, zotni. Je kanë hedhur shashka janë penalizuar. Po. Verën vesh këtë. Tani, u mblodhë dhe kryeministria. Struktura shtetërore kanë për detyrë ligjore, pra të policisë, të mbrojnë objekte shtetërore. Çka do të thotë, në kryeministri nuk do futet njëri sepse do të lojnë ndeshje. Në ministri rendit nuk do futet sepse do për të faqohet në policinë. Do të alin në rrugë. Po. Okej. Okay. A me ndoni një grupë vandalesh, sepse kjo ishte thirrja, zjarri që pa këtu është filozofia jonë, zjarri. Çfarë do bëj një grup vandalesh në rrugë? Kë do shem vandal më burë, si thu për do të vandal më. Kë do djeg? Jo, basë sa rrim këtu, si mund të thush vandal, ata mund bllokojnë rrugën me çaj. I dashur dhe një herë. Rrugën vetë dash. Si mund të thush vandal, ose rrugën vetë dash. Ore zot di dhe një herë. Do ti bësh ju ti me radh mos zot jo. Unë nuk e di se merr. Ore zot ni do ti bëj me radh, do ti bëj me radh, po dëgjoj marr ju ti. Vandal ose drejtë. Do ta kam unë si dëgjosh deri në fund. Si vandal. Unë këta njerëz që i vun zjarrin karrige i quaj vandal. Gjithë se ti thush vandal, kam unë si mbaroj, kam unë si mbaroj. Një grup vandalësh. Vandal, njerëz që protestojnë kundër kësaj qeverie janë vandal. Zotri dhe një herë, kam unë si ata që vjedhin. Ka mundësi të më dëgjosh deri në fund? Ka mundësi të më dëgjosh deri në fund, zotni? Vandal. Çeke këtë ritim. Protestues vandal, nuk mund të thosh. Po çeke këtë ritim. Po të lejo valla. Po mos të lejo tani. Ne qytetarët nuk më lejo, e the fjalën. Protestojnë. E the fjalën të vazhdoj unë. Vandal. Po zotni të vazhdoj unë, ose nën pronën private të dikujt. Po këto po këto po. Po nëse shkatron diçka. Po nuk mund të thosh vandal. Eci me çaj. Kalo tek analiza. Atëre, një grup vandalësh në rrugë. Po. Çfarë do bëj? Do djeg pronën private. Ë? Po nëse arrim këtë po. Po të lutem tani jam lart tash pjetër në fund, nuk e di se kam. Po s'po them gjë. Po s'po më lini apo tani. Tani ec, eci me çaj. Një grup vandalësh në rrugë. Po. Çfarë do bëj? Do djeg. Po. Një grup protestueshës në rrugë. Çfarë do bëj? Do protestoj. Se prandaj thash po i marr me radh. Po. Ka pa ekstremin. Okej, okay, dakor. Nuk ishte i rritullse është qetësimi, nervozizmi, një dështimi. Zorri huqë. Pra ti kap me radh. Okej. Një protestues civil. Po. Do dal në rrugë, çfarë do bëj? Asgjë. Do bllokoj rrugën. Po. Do bllokoj rrugën. Po. Sa kohë do ta bllokoj?
Një orë, dy orë. Një orë, dy orë. Çfarë do bëjmë tutje të nesërmen? Do kthehet. Do vazhdoj jeta. Po. Një protestues politik. Po. Politik. Çfarë do bëj? Një protestues politik do protestoj dhe do drejtohet drejt institucionit që do të okupoj. Po. Pra të kapa tre kategori protestuesish. Nga këta, në thirrje që doktori, për mua thirrje i bënte këtyre vandalëve. Po gjithsesi, okay. E kapa ekstremin, thash vandalë me vandalë në rrugë. Okej, okay, kuptova. Dhe tani me drejt zonja, tha një gjë. Nuk është problemi çfarë do bësh në atë moment. Çfarë do bësh më pas? Cila është produkti asaj që do bësh? Erëzon do të qeverinë zotëri? Jo. Mos haro që të bësh një protestë kombëtare, këta shikojnë që i bëjnë çdo 6 muaj, çdo 7 muaj, se kanë kosta zotëri. Dhe këta do bëjnë protestën, do dalin qytet, ekstremi më pas do bëjnë çdo djegin me vandal, ekstremi po them. Që unë në një moment e përjashtoj. Por, ti po prodhohet fryma, ajo është filozofita. Shumë kemi aksionin e. E tha Berisha, se nuk e thash unë. Ky është aksioni jonë, tha. Por, me gjitha të unë e përjashtoj një gjithil. Por, kjo nuk do të thot që qytetarit mos i themi që ky vandal është prezent në televizje. Dhe do tjetë prezent në televizje. Dhe, kur bëjmë vandalizëm për fundimtare, një gjë është e sigurt. Jo pa qëllim të thash që personi i cili penalizohet dhe është objekt i të gjithë veprimtarisë shtetit dhe penalitetit shtetit në këto aksione, është gjithmonë ai që e shashkën, ai që do të përdor molotovin, ai që do të përdor zjarrvënien. Ky është grupi. Nuk ekziston, akoma mirë mos ekzistoj. Por një kohësisht është mesazhet për ta që mos e bëni zotërinj sepse nëse penaliteti i shashkës ishte aq sa penaliteti i zjarrvënies është i rëndë. Okay, e dhe, vazhdojmë tutje, sot, struktura e sigurisë publike në Tiran nuk është struktura e sigurisë politike të 14 shtatorit, ku një shaban me mija, me 30 militantë Partisë Demokratike blokoj që ishtë Tiranën, dhe policie shtetit dolin bas 4 ditës, sepse dilte gjak, kur thonte kanë dalë njerëzit e Berishës në rrugë. Sot policia e shtetit është zotri që kontrollon në mënyrë elektronike, në mënyrë digjitale çdo i cili pretendon që do ver maskë. Se nuk e bën dot maskën, sepse të ndjek në çdo vend. Prandaj çfarë do të ndodhë atë ditë? Një vër në ujë do ndodh pik. Mësojeni, një vër në ujë. Sepse po ti je burr zotri, bëje mos bindjen civile, po bëje civile, çdo të civile. Bllokoj gjithë Shqipërinë në mënyrë pajisore, sepse mos bindje civile bën njerëzit që dolën në Thuman. Mos bindje civile bën. Dolën në rrugë atje, pavarësisht që tentoheshin të manipuloheshin dhe fituan një të drejtë, dhe fituan një të drejtë. Që detyruan shtetin, po më ajo ishte mos bindje civile. Dogjën gjata, u përleshën me policinë, jo. Ajo quhet mos bindje civile. Dhe nuk është mos bindje civile të vezjar. Pra bëjë njërë të zotri, mobilizojë njërë strukturën tate, sepse në qovë se ti, ke forcë, dhe në qovë se ti, ke qytetarë, të cilët kanë besim të ty, ti përgjigjen mos bindje civile shka republike, e rëzove qeverinë, se konë zotë mu, dhe nuk ka nevojë të pjekësh. Por në kushtet kur këta, zotëri, ta marrësh vesh përfundimisht që ta mbyllun, nuk kanë njerëz, dhe janë të bindur që nuk kanë njerëz, mënyra me mirë për të imponuar shoqërinë shqiptare është zjarrvënja. E di sa e dëmshme është kjo lloj fryme që është përhapur tashmë në kohët e fundit dhe shikojmë edhe në media. Është kjo fryma e mentalitetit të autokracisë dhe diktatorial. Pse bëni protesta, se me protesta nuk rrezoni qeverinë, rrini urrë. Jo, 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 s'ka thënë jo mos bëj protesta, pritni mos katro. Nuk kam thënë mos bëj protesta zotri. Bile sa po thash, dëgjova tash. Bëj mos bindje civile, po mos më bëj zjarrvënie zotri. Okay. Jo, mos më deformu, mos të them. Atë që them unë mos më deformu, zotëri. Nuk kam thëmë si gjë. Ai ka kartonat, ai ka kartonat e meriton, ti mos fol. Meriton gjithë shka, ti mos fol. Kjo pyetja është, mos bëj protestë. Arrin dot PD-ja. Jo, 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 nuk funksionon, mos bëj protestë, jeri zotëri. Protestat janë një mënyrë. Bëj protestë, bëj zotëri. Po të protestuan ndaj qeverisë. Bëj, po s'ke besim se zblet njerëz. Por të sensibilizuar opinionin. Bëj, mos zotëri, bëj. Bëj, mos kushto ti. Unë jam kundër protestave të dhunshme në mënyrë absolute. A këtë thuaj tani? Por që të thuaj, të thuaj. Që pse proteston? Këtë po themi. Asgjë, një vër në ujë do bëhet. Po një vër në ujë do bëhet. Proteste në parlament, mos bëj asgjë. Sa i ka kartonin e miraton, ç'është kjo? Proteste dhunshme me thirrje të Berishës. Që modeli me zjarrin e zotrit këtu i bie që u votua sot. Pas 4 vjetë të rrëjë. Jo, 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 nuk shë shumë, jo. Në vendë këmbën, si shpëna e vendosin, prita mërë, prita. Jo, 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 jo. E dhe qëfar bëjnë, janë duke qarë
në interes ose më themi për hir të opinionit publik për 10 karriket. Kur në fakt 10 për 1 kilometër 10 milion euro po vjen në këtë vend. Po paguajnë gjenerator, pa gjenerator. Po vdesin njerëzit tek onkologjik ose vjen ilaçet asaj qeverisë të atij zotërisë dhe çfarë bëjnë për 10 karrikën për luajmë mendsh. Po po pra po dhe opozita ta iniciojnë për këtë po e ngre opozita po këtë edhe për këtë edhe për këtë janë. Ta iniciojnë për këtë janë protesta do të jetë edhe për këtë do të jetë edhe për këtë. Po të thuash mos bëj proteste duke rezon dot qeverinë. Jo jo jo. Çfarë do të thonë kjo? Jo jo jo. Jo jo, s'është korrekte kjo. Po çfarë thonë? Jo, kjo nuk është absolutisht korrekte. Shpirti i opozitarizmit. Po dënis në na ke ftu. Ne jemi pas punëve keni. Në mënyrë që të protestojmë, okay. Atë ta themi jemi në diktaturë, mbyllet kjo histori. Atëre, flasim kot. Tari konfirmoi edhe një herë. Po shkoj. Tari dimensionoi jo tezën time, po qendrimin tim. Po. Në asnjë vend nuk kam thënë mos bëj protesta. Përkundërzi kam thënë, bëj protesta dhe mblidh njerëz. Në momentin kur ti mbi këtë filozofi ke tentuar të bësh protestë dhe protestat kanë dështuar, do të thotë që je i pabesueshëm zotëri. Po më po, kjo qeveri është e korruptuar. Po çuditërisht na ndodh kjo gjë. Protesta ishte do të hap. Është tmerrësisht do të largohu. Se kjo qeverisje se nuk arrin të mobilizojë masa. Ai është protesta. Nuk arrin të mobilizojë masa. Sepse po i them, bëj protestën nesër me 100 mijë veta, pikërisht për këtë çështje. Vetë protestat që bënë majtë janë të mira. Zjarrvënësit do ta udhëjë. Dhe përpara zjarrvënësit populli shqiptar sot. Po po ka drejtë ai për ato që thot. Por, ai që po ma ka okupuar sot opozitën dhe që pretendon të marr pushtetin, është delezezi, themi, ose masezezi, duash. Publicitet, dhe rikthehemi me njërë në pjesën e fundit, pas pak. Rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt, nërko në pjesën e fundit mund të trajtojmë pak qaste, mesoj edhe mendimën e panelistëve këtë kërkesë që ka bërë Saljani, drejtuar gjykatës lartë, ku i kërkon pezullimin e burgosjes së tij, pastaj me avokatin mund ta shqyrtojmë, po i pse kthehemi tek ajo çfarë ju prisni në datën 7 tetor. Shi, ajo që kanë domun mundësi reale për të realizuar PD-ja e sotme, po, me këto që kanë mbetur, është duke pas parasysh faktin që nuk mbledhën një grup të madh njerëzish, e di çfarë do bëjnë, do shkojnë në akse kryesore rrugore, do nezin goma, mund t'i vënë flakën në makinë. Pra këtë parashikoni ju. Po se kaq shkon maksimumi atyre, se nuk ka për të notë, çu ke për të thënë ku e ditë përmend. Një pyetje që ka të bëjë. E di pse ndodh kjo ajo, sepse duke mos pas njerëz për të bërë rezistencë edhe për një kohë të gjatë, e vetmja rrugë është për të nëpërmjet këtyre formave për të bllokuar trafikun, qarkullimin, për të krijuar një po. S'po them kaos, këto edhe kjo puna e karrikeve, thash që i jep kaq vlerë zoti Meqe ose kjo puna e edhe përplasjeve, kjo ka ndodhur gjithmonë. Gjithmonë parlamenti ka qenë arenë përplasje. Në një aspekt. Jo, prandaj të thash që reagimi i paprecedenti i majorancës ndoshta është për të frenuar pikërisht aktet nesër. Ai reagon Rama në rastin se dogjën 20 karrike, po i ka 20 makina deputetë Ramës i kanë ndjek në 21 janar. Tash ti dalësh të ndjekësh 20 makina, thua 20, pse këta e bën në mënyrë simbolike, nuk është domethënë është bara spe shumë qendrimi. Nuk mund të arrosh të kalumën tënde kaq lehtë dhe ajo çfarë unë do të them është kjo, që ne jemi një shoqëri që me vërtetë kemi ca absurde. Se për gjithë këto skandale, gjithë këto gjëra, s'ka nevojë për të çuar Partia Demokratike. Në mënyrë tashmë duhet kishin reaguar edhe vetë njerëzit me organizata të ndryshme, mund ta çonin edhe në situata ballafaqimi deri në konflikt me policinë. Pse shkon edhe e acaron, për shembull një grup i caktuar shoqëror, e acaron situatën. Por ti thon atij që është ngryer në mbledh menën aty. Korrupsion këtu, korrupsion këtu, korrupsion këtu. Domthonë, se nuk është vlera materiale e karrikeve, se vlera materiale e karrikeve ne po shohim vetëm proceset që hapen, proceset gjyqësore, që është proceset penale që ka hap Spaku, këtu shkojnë shifrat të llatarshme 1 miliard euro e kusur. Ipsen, kjo situata që shkruajmë me Saljanin dhe ky tensioni që po akumulohet tek PD-ja e ka bashkuar në një farë mënyrë Partinë Demokratike? Nuk e bashkon dot se është çështja e kartës morale o Dëmën, po të ketë kartën morale Partia Demokratike. Nuk ka patur efekt, po thoni. Në bastë, më?
Po të ketë kartën morale, Partia Demokratike në rregull, për gjë për cilën ne kemi diskutuar me 10 herë, dhe po, dhe unë kam thënë, pas 11 dhjetorit ka qenë pikrisht betejë e Partisë Demokratike, do rritet në një stat lart duke ndryshuar gjithë konfigurimin e vet dhe mënyrën e funksionimit asaj jo. Nuk e realizoi dhe nuk i tërheq njerëzit. Po ta kishë realizuar, do ishte situata ndryshme. Okej. Do ishte nuk ka patur efekt kundërta. Ndërsa kjo që bën Saljani kjo kërkesë, por këto janë gjëra normale, më që një person ka drejt. Ja ta dëgjojmë avokatin se doja të diqja ligjërisht se çfarë hapësirë ka. Daniela, kjo frym e fundit tensioni, se nga njerë, si shtot populli, nga shdo e keqe, linë një mirë. Pra, ka arritur ta bashkojt disi për dënë me fraksionet e bashkës dhe me fraksionet e tjera kryuara? Jo, nuk besoj, ma dje ka nëzitur edhe për plasja sërisht, po t'i referohemi për shumbull Zotit Basha, Basha i shuajti pazar mes Ramës dhe Berishës, arrestimin e Zotit Saljani. Tha, të dhanë vullon i dhe Saljani, në kështu që nuk është bashkim, praktikisht. Do me thënë, madje në shëndrime kanë patur deklaratat forta ndaj njëri tjetërit. As, e vetëm e gjë që mund t'i bashkoj është keqe ardhja për Zotin Saljani, që sot kaloj dhe ditën e 4 në Burg, por... Këtë informacion, cili ka qenë mesazhi i fundit, nëse malet Zotit? Ka patur një sër reagime në rrjetet sociale, po sigurisht unë kam dieni që ka persona që menaxhojnë rrjetet sociale të Zotit Saljani. Avokat, më thuaj pak se çfarë synon Saljani? Po, shumë shkurt dhe thjesht, është një kërkes procedurale, me thënë të drejtën, duhet të ja themi dhe të lishkuesve që këto kërkesa, ose më themi pranimi i këtyre kërkesave në praktikën e gjukatës lartë, janë me gishtat e dorës në gjithë praktikën e gjukatës lartë. Pra, jam shumë të rralla, për mos me thënë... Okay. Qysh nuk i pranon gjukata lartë fare për shqyrtim? Po, të pa mundo, jo nuk i pranon shqyrtim, i rëzon. I rëzon. Pra, kam në kuptimin e rëzimit. Sepse po flasim për pezullim të ekzekutimit dhe janë parashikuar në 417 dhe 476 të Kodit Procedurës Penale, ku në fakt ka të bëj, pra, në 476 ka përcaktuar në çfarë rastesh mund të pezullohet ekzekutimi i dënimit pra me burgim. Pra, po flasim, ju thonë, në gjukatën e lartë. Në rastet kur ekzekutimi me i hershëm i këti vendimi mund të sjellë pasojë të rënda për personin, pra për individin dhe familjen e tij, dhe në këto raste faktikisht shtyhet deri në 6 muaj, po themi pezullimi, ky pezullim. Dhe në raste të tjera është kur në çfarëdo lloj rasti tjetër ku çmohet nga gjykata. Po. Në këto raste është shtyhet deri sa të shfrytëzohet çështja në gjykatën e lartë. Kjo do të ishte bingo, po themi, nëse do pezullohej pikrisht për këtë motiv. Kur e jep një vendim gjykata? Kërkesa që ka bërë, nëse nuk gaboj, që kam bërë mbrojtësi i... Datë 1 tetor 2024. Po, jo, kërkesa që ka bërë, ka të bëj me cënimin e statusit të deputetit. Pra është marë si, po themi, si pasoj e ardhur nga ky ekzekutimi me i hershëm i këti dënimi, i këti vendimi pra penal, është cënimi i statusit të deputetit. Nërko mandati është i humbur për momentin. Po pra, e shohë gogja... Të vështirë, që të shpretë. Po kur duhet shpretë gjukata? Të pa mundur. Kjo është një kërkes procedurale që unë besoj që në një kohë shumë të shpejt fatikisht të... Nëse e pezullon ekzekutimin? Qfarë? Po pra, pezullohet ekzekutimi, absolutisht pezullon... Ndërko që deputeti tjetër ka fillu, ka bo betimin? Pezullohet ekzekutimi, në kuptimin që... Jo, Burgosja. Po mandati, e merë pra mandatin apo jo? Jo, tek mandati jo. Avokat, për kështu, duhet presin deputetis, mund bëj betimin tjetëri pa dhe në pa majtë qëndrim. Jo, jo, është më duhet që shë mandati. Mandati është, ka një vendim të formës prerë gjithësësi, sepse nuk po prishet vendimi formës prerë. Tjesh, po pezullohet fatimi. Po është vetëm pezullimi, ekzekutimi të dënimi. Vjen personi tjetër me mandatin dhe unë do rikthehem me këtë pezullohet. Po, tashi, to janë si rastet veçanta, që besoj që edhe legislacioni nuk është i ka parashikuar, po themi, se s'kishim rastet se natyre. Po ndërkohë edhe diçka avokat. Unë e shikoj po thuj se personalisht është më... Kur do ishte afati më optimist që mund të lërë qelin Ervin Saljani? Tani, në kushte normale, me një punë mirë avokatie. Tani, unë besoj që nëse do të edhe Partia Demokratike minimalisht që mund të bëj, është do të bëj në thojza, i presion pozitiv pranë gjukatës apelit, të arsuetohet sa më shpejt vendimi i gjukatës në mënyrë që të kenë mundësi. Vetëm pas ati momenti mund të kërkosh rekursi. Që të bëjt rekursi edhe besoj që gjukata e lartë mund të një kohë relativisht 2 mujore apo 3 mujore maksimale, po marim një kohë, po themi,
shumë të gjatë realisht, mund të japi zgjidhje përfundimtare fatikisht kësaj çështje që po rastet besa... ku përfiton gjykim për sjellje të mira apo s'ka lidhje. Këtu do të jenë 2 të tretat, pra në rastet pra duhet të bëj 8 muaj e sa. Paka shumë. Okej. Okay. Meqaj, si, sepse do prisë e kam pyetje ndryshe se për këtë e zauroi avokati. Si jo pyetje pak me spec. Më lër ta bëj pyetjen tani. Hajt, hajt. Se ka shumë që mendojnë që pavarësisht optimizmit të Ervin Saljarit, shumë mendojnë që karriera e tij politike përfundoi. E ndan këtë mendim apo jo? Atëherë. Mund të jetë kundërta. Mund të jetë kundër, patjetër. Jo, mund të jetë. Madje do jetë. Ja, da edhe diskutojmë, kjo është pika e fundit. Fati Saljani dhe fati Partisë Demokratike është i lidhur absolutisht. E ka me Partinë Demokratike. Absolutisht me fatin e Berishës. A, okej. Okay. Okej. Okay. Jo, mendoje që mund ishte politikan ndryshe nga Berisha, apo s'ka lidhje? Është i lidhur absolutisht me fatin e Berishës. Po. Gjithë kjo strukturë organizative, shifit të ti është sekti Berishian. Bie Berisha, bie gjithë sekti. Shku që harroje këtë mua betë. Gjithë sekti. Në kupton ti që sot Partisë Demokratike në drejtim janë persona të cilët në 20 vjeçën e fundit e vetmja gjë që kanë prodhuar në opinion është alergjia ndaj tyre. Dhe ti pretendojnë që këta do të bëhen figura politike, që do të marrin fatet e këtij vendi, po kjo është fatkeqësia që ne kemi sot Shqipërimët. Këtë duhet të kuptojmë. Saljani, zotri, po bën një procedurë. Dhe shifet tani kush është konflikti që sapo u debatuat tani. Po e bën kërkesën sepse specifika e tij është se cënohet statusi i deputetit, ë? Kjo ishte. Tani sa po u diskutua, po do gjejmë mjetet e tij normale. Sa po u diskutua që statusi ka humbur sepse po e zvendson tjetri. Çka do thotë nuk cënohet statusi i deputetit? Nuk e dim akoma nëse tjetri në radhë do e pranoj po, mandatin. Dhe ai tjetri ka filluar procedurat, edhe po se pranoi ky që është tani do pranoj tjetri, tjetri tjetri do vi me radhë. Do vi një i listës. Pra, në një krah ka filluar zvendësimi, ka një tjetër ky thotë po cënohet statusi i deputetit. Po. Shiko, 5 vjet nuk janë shumë, nuk janë pak. Dhe 5 vjet në dinamikën në politike që një ditë po dole nga struktura, nga jo familje, nga jo konjunktura, ja, këtu e kisha pyetur. Nuk rikthesh dot. Është vështirë për të rikthyer. Pastaj mos harroj një gjë. Saljani po bëhet hero deri në datën 4 tetor. Po pastaj? Sepse çështja e Saljanit që po e bën hero këta, po e bën për 7 tetorin. Në basë do harrojë tarjo, Saljani pas tërë. Oke, okay, këta shojë. E humbi, por... Po, ajo, jo, dojë të pyse Danielin që ose ka ide ajo, për të zërësuar në basam. Do të qëndrojë një moment, sepse jo duhet të bëj oponencë, por që në moment në parë, kur në debatova për djegje dhe karigeve, thash një gjë, nuk është problem karige, që naturisht ka vlerë, tjere, tjere, në barazi, do parë penaltetin. Problemi është mesajin që da djegje karigeve. Oke. Okay. Dhe mesajin nuk ishte i rastishëm, por ishte mesazhi në funksion të 7 tetor të modulit të dhe për këtë penalizohen ata sot. Dhe nëse ju me drejt keni shqetësimin që shteti po reagon me kaq forcë që t'ju thotë që popull harroi këtë mesazh, se për sa kohë që un po penalizoj këta deputet, çfarë ju kam juve po thua? Dhe okay. Do t'ja jap një gjë të tillë, sepse nuk janë të mençur vetëm ata të cilët pretendojnë të vinë në pushtet me djegje. Janë të mençur ata që kanë gjithë instrumentat që ti thonë nuk vidhi dot pushtet me djegje, por mobilizohuni. Merdi popull, nxirreni në rrugë, nxirreni në rrugë, por bëni njerëz. Daniela, si po pritet figura e Saljanit, po rritet si mes militantëve apo siç ta Meçaj pas 7 tetorit do harrohet? Dhe çështja e Elbasanit, është në pikpyetje apo do të vazhdojë Saljani? Elbasanit Saljani do qëndroj, po themi drejtues politik i nderit në Elbasan. Por do të zëvendësohet nga një figurë tjetër. Nuk është vendosur ende, sigurisht që po mendohet. Ka ndonjë indicie? Po mendohet edhe për të vendosur një grua, duke qenë se Partia Demokratike u akuzua se më në fund një grua në Elbasan. Asnjë grua, po mendohet të vendoset një grua, po nga ana tjetër. Mos vendosin Albana Vokshin. Vendoset edhe jo. Ose Jorita Tabakun. Nuk di ta them. Do janë dy gratë me emër në PD. Ose Hoti, duket se ishte aktive dhe ajo me shishën e benzinës së radhës. Por shumë të zonja Tabaku që përballoi dhe atë përplasjen mbase me siç pretendon opozita me bandat në Elbasan. Kështu që do duhet të mendohet edhe një figurë, po themi që është e aftë të bëj edhe betejë politike në bazë, por deri në këto momente nuk e kanë vendosur ende emrin që do të zëvendësoj zotin Saljani, sikurse e thash diskutimet janë për një grua, po. Po, jo ky është një lajm vetvete, besoj që do të mbetet diskutimi për një grua. Pastaj për të bërë llogaritë e zotit Saljani, unë nuk mendoj që
Partia Demokratike do t'i ruaj vendin bosh kur të kthehet, kur të bëjë një vizë. Pra, jete ideja meçës që këtu të harrojnë brenda ditës. Rehabilitim, praktikisht i kenë dy palë zgjedhje për të kandiduar. Jo, dakord, i ke dy palë zgjedhje, pa i kthehet në selinë e PD-s vitin tjetër. Nuk është se do i ikë. Në selinë e PD-s, por nuk mund zgjidhet. Në çfarë pozicioni? Çfarë pozicioni ka sot në krye? Është antar kryesie. Është antar kryesie, është nën kryetari i grupit. Ishte nën kryetari i grupit parlamentar. Por antarët kryesisë ai ruan pozicionin e antarit kryesisë. Nuk është se ja heqin. Apo ai ka vetë deklarimin, nuk e di. Në fakt duhet mendohet sepse deri atëherë Partia Demokratike praktikisht duhet të ketë bërë dy palë zgjedhje për kryesinë. Në momentin që i hiqet mandati, i bie sepse shi grupi i është e vërtet kjo që thotë ai pse nëse e ka pozicionin si pasojë e mandatit e humbet atë. Grupi i zjarrit bashkisë mund ta pyesim ndoshta Daniela. Si nën kryetari i Partisë Demokratike në kryesi. Ndoshta një pyetje me interes do ishte me Berishën a diku tjetër ashtu me antar kryesie Saljani po e bëjmë pas 7 tetorit. Patjetër që Berisha do thotë po, por nuk i diet. Do të mbetet për të parë pas 7 tetorit. Shkel statuti o Denis. Shkel statuti i Partisë Demokratike me dy për të bërë këto lloj bashkimesh këto lloj artificash, nuk ka qenë nuk është serioze, por në gjë në zhbërjen totale të rregullave, pse thejnë këto rregulla aty nuk e ka kush problem, domthonë se nuk luftohet më për rregulla. Dhe ajo që duhet të kemi parasysh te Saljani nuk është një politikan i staturës, siç duam ta bëjmë ne hero. Sepse një person që lufton për parime, lufton për principe themelore, kur ato shkelen dhe ka pas vend për të luftu, kuptohet që kthehet në të përmasa, çdo kush që lufton kthehet. Nëse në rastin e Saljani ka zigzake në politikë, që nga mënyra se si ka ardhe tjerë me radhë dheri sot, dhe njerëzit që kanë ka zigzake në ndryshimin e këndvështrimi se si e shojnë atë çfarë ndodhë, u du të thëmë vetëm një rast. Për shembull, Saljani pas humbjes 21 janar, pas humbjes 2021 nuk reagoj. Që një njeri me dinjitet në Parti Demokratike, kur tallet mendoj komplet kundër, unë mendoj që Saljani ka qenë figurë që ka treguar që ditë punoi dhe ka punuar në mënyrë të pavarur. Pra nuk ka pritur kryetar. Po s'është punëtor kaz në Saljani. Saljani është politikan. Nuk ka bërë zigzag. A mund ta mbaroj? Lutem vetëm ta mbaroj. Mos u trëm nga replika. Jo, më jo, po ta mbaroj se më ndërpreu në. Okej, po, me që e tha diçka dhe ajo u shpreh. Okej. Dakor, ta mbaroj. Ata mbaroj. Ne kemi kohë. Kemi kohë prandaj. Tash po replik, pa marru mendimin s'për bën sens. Okej, dakor. Me meçën e kam, aty jam flet me meçën, po të lutem 30 sekonda. Tu zigzaket. Po. Në momentin që Berisha filloi një lëvizje, që e patëm filluar në tjerë përpara, që kjo parti duhet demokratizuar, Saljani nuk ishte askund. Okej, jo ishte me Bashën. Po ishte kundër gjithë kësaj. Po mos thoja askund, ishte me Bashën. Po ishte pozicionuar. Po ishte pozicionuar kundër, pra edhe më keq që burr. Pse më keq po? Base Berisha e ka pas gabim. Ore, del tjetri qmendë, të fillon beteja ime pa pyta asë një. Ore, dhe njerë, tani a i ishte pozicionu me linë zyrtarit për dësë. Pse të quan keqa të? O, Denis, unë po them në qovë se do të bësh lider. Base Daniel ka keqa i. O, Denis, po them në qovë se do të bësh lider, aty ku ka shkeli regullash, aty ku ka cënim demokracisë, ti du të ngresh zërin. Okej. Pas në dhumbjes 2021-shit nuk ngreti zërin. Në kuvendin që Basha me Berishë nuk kapën për qafe dhe manipulu në kuvendin haptas nuk ngreti zërin. Kur filloj qeshtja për të ndryshu partin demokratike që e filloj Berisha, aty mund këtë pas drejtë, se s'jam, po a i do t'a kishtë e fillu vetë, si që kemi pas në grupi për përdojn që u gjbëm, se nga gjbëri Berisha format e veta. Mes 11 djetorit dhe 18 djetorit ishin dy kuvende, një që ka shumis, tjetëri se ka nuk flet. Futësh në një proces që e hap konfliktin edhe më tem Partinë Demokratike s'flet. Kujtosh një ditë bukur thumë, pas kaq kohësh, pas ka pas drejt ky 11 vjetori, pas ka qenë rruga e dur. Ti tregon më vesh leadership. Okej. Fal, çfarë je? Je budallaj në këtë rast apo je drejt budallaj? Nuk paralizojmë Saljarin si një lider i PD-s, po si një politikan që mund të ketë rritje apo ulje nga burgu. Po themi gjysma e gotës bosh. Po. Ta një me lejoni që ta shikoj gjysmën e godës plot. Cilat janë avantajet e ti? Kemi të bëjmë me një person 37 vjeç, i cili realisht i ka ngritur shkallët e karrierës në mënyrë të shumë të shpejt. Saljani fatikisht është tipi i politikanit fatikisht që nuk qëndron në bank të fundit. Kërko ti edhe protagonist. Ndoshta disa herë edhe i tepruar. I tepruar apo i theksuar. Ajo që është e vërtet është kjo, Saljani kudo që është një punëtor partije jashtëzakonshëm.
ka qenë në mënyrë absolute. Kudo që ka shkuar, në Korç e ka arritur rezultatin. E qenë më i votuari. Më i votuari në Kavaj ishte i vetmi që fitoi si përfaqësues. Nuk po marr edhe raste të tjera ku shkon Gjirokastër e ngriti pamarsisht e shkon të tjerë brapa e shkatëruar. Madje nëse do të po them vetëm diçka. Kur ka qenë gara fatikisht, unë e di që edhe brenda partisë ka kulisat pa para që nuk e duhet Saljajin, po themi një lider të nesërm të kësaj partie. Kjo është e padiskutueshme se nuk po hyjmë kësaj çështje. Po kjo statura lideri mos harrojmë, ndoshta edhe Daniela e ka më të saktë, kur ishin zgjedhjet për antar të kryesisë, kulisat e Luzim Bashës se bën që ai mos hynte nën kryesi. Nëse ju kujtohet, për 2 apo 3 vota. Nuk më kujtohet. Po, 2, po ja them unë. Okay. Në mënyrë absolute. Pra Saljaji nuk është nga ata, është realisht një fitues aty ku shkon. Del më fitues nga buga apo kjo është pyetja. Nëse Saljaji absolutisht do të ketë një ndryshim, po themi të vendimit, do të Manda ishte budallash, er budallash, ti që e kupton me kalzonin ndryshime demokratike. Nëse në gjykatë të lartë do kemi një vendim tjetër, po themi ndryshim pafajësie, Saljaj normalisht për mendimin tim ishte një është punëtor partie autostrad më në raport me karrierën e tij në Partinë Demokratike. Falenderoj të katërt pranimin dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët. Shihemi nesër në mbrëmje. Natë mirë dhe mirupafshim.